Zgjedhjet lokale të 14 majit për Bashkinë e Durrësit përballë njëri tjetrit do të garojnë kryetaria aktuale Emiriana Sako, që përfaqëson Partinë Socialiste, dhe Ikli Cara i koalicionit Bashk Fitojmë. Pavarësisht përçarjes së Partisë Demokratike dhe më pas ndarjes së saj, demokratët kanë vendosur që në këtë garë përballë majorancës të përfaqësohen me një kandidat unik, me ish-deputetin Ikli Cara. Në Durrës, të gjitha forcat politike opozitare u bën bashk duke mbështetur një kandidat të përbashkët, çka e bën garën shumë të fortë. Që me organizimin e primarave nga grupi i rithemelimit, ndonëse në garë me tre të tjerë, Cara konsideroi si kandidati më potencial. 14 maj është dita që na ndan nga Rama Dako Sako, i kthehet bashkia qytetarve. 14 maj do të jetë dita që do të na bëj bashk. Dhe me shpresën tek Zoti do të ndryshoj e përcaktoj shumë në jetën tona, sepse bashkë fitojmë, bashkë për ndryshimin, bashkë për fitoren. Rivalja e tij politike Emiriana Sako rikandidon për Bashkinë e Durrësit pasi fitoi në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit të vitit të kaluar. Sako gëzon mbështetjen e kryeministrit Rama dhe të socialistëve. Mandati që na pret është një mandat me projekte, jo vetëm me bashkin, po edhe me kryeministrin. Kemi hapur një kapitull të ri në zhvillimin e qytetit të Durrësit, me marinën turistike, me Porto Romanon, me projektin e stadiumit, me projektin e Kurudhës, e shumë e shumë investime të tjera në infrastrukturë. Le të shkojmë gjithë së bashku në 14 maj të votojmë për Partinë Socialiste për të vazhduar projekte transformuese. Sondazhet tregojnë se në fakt diferenca midis dy kandidatëve për Bashkinë e Durrësit është shumë e vogël, çka e bën këtë garë më të vështirë dhe më të paparashikueshme. Rezultatet të tilla dëshmojnë se kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë, si dhe kandidatja e Partisë Socialiste, kanë dy shanse reale për të fituar. Që prej vitit 2000, Durrësi qeveriset nga socialistët, por në këto zgjedhje, janë njësër faktorësh që mund të ndikojnë në rezultat. Një nga projektet që pritet të realizohet mandatin e ardhshëm, është ai që është vënë nën shënjestrën e akuzave të opozitës, por që mbrohet me forcë nga qeveria. Bëhet fjalë për investimin në portin e ri të Durrësit. Një tjetër faktor që pritet të ndikojë është edhe procesi i rindërtimit të banesave gjatë mandatit të fundit, duke qenë se Durrësi ishte edhe qyteti që rezulton si një ndër më të prekurit nga tërmeti tragjik i nëntorit të vitit 2019. Ikli Cara, një demokrat që në vitet e para të pluralizmit politik, njeh mirë çdo rrugë dhe rrugicë të Durrësit. Jetën e tij e ka lidhur me qytetin bregdetar, i cili e zgjodhi 2 herë deputet. Ai i njeh mirë problematikat e qytetit dhe bashkëqytetarëve të tij ndaj dhe premton ndryshim për t'ia kthyer Durrësin atyre. Megjithatë, përmes pikave të programit për Bashkinë e Durrësit, Ikli Cara ka premtuar se vetëm brenda 2 viteve do të mbyllë të gjitha plagët e shkaktuara nga tërmeti. Cara shprehet se programi i tij Durrësi 2023-2027 është shumë më i gjerë dhe kërkon votën e durrësakëve për ta ndryshuar qytetin në 4 vitet e ardhshme. Si do ta ndryshojmë Durrësin në 4 vitet e ardhshme? Brenda 2 viteve mbyllim të gjithë plagët e shkaktuara nga tërmeti në qytetin tonë. Zgjidhim përfundimisht problemin e përmbytjes në qytet. Ulim taksat dhe tarifat vendore. Në programin tim Durrësi 2023-2027 përcaktohen dhe sfidat të tjera të përbashkëta. Ndërkohë që mbeten edhe 2 javë derisa të arrijmë në 14 majin e 2023-shit, kur do të votohet në të gjithë vendin për qeverisjen lokale, për qeverisjen e bashkive, 61 bashkive që janë në këtë vend, natyrisht që në fillim janë përcaktuar ato zona të cilat janë më interesante për sa i përket përplasjes, por edhe për sa i përket interesit publik, jo vetëm lokal, po edhe kombëtar. Një nga ato qytete është natyrisht qyteti i Durrësit, një nga ato bashki është bashkia e Durrësit, ku duket se gara edhe në bazë të sondazheve tregon që është një garë që premton për surpriza, por nga ana tjetër premton edhe për ta pasur vëmendjen atje. Është pikërisht kjo garë që zhvillohet nga Emiriana Sako nga njëra anë dhe nga Ikli Cara nga ana tjetër. Bashk Fitojmë është Ikli Cara, Partia Socialiste është Emiriana Sako. Cara vjen në këtë garë natyrisht me një opozitë e cila ka të gjitha ato histori që ne kemi diskutuar gjatë kësaj periudhe që kanë të bëjnë me përçarjen që ndodh brenda saj, sidomos brenda Partisë Demokratike. Por duket se Cara, që nga momenti që
le themi ka filluar kjo historika, arritur që të përbashkojnë në Durrës ata të cilët janë forcat opozitare. A do të arri Igli Cara të mund një pushtet 23 vjeçar në këtë qytet? Kjo është pyetja e cila e bën më intriguese të gjithë historinë. Do të flasim sonde me Igli Carën si kandidat i Bashkëfitojmë për qytetin e Durrësit. Mirëmbrëma, mirë se erdha. Është me mua gjithashtu, janë dy kolegë, në fakt, Agim Baci, përshëndetje Baci, mirë se erdhe sonde në Spotlight, është gjithashtu Eldar Deda, Deda mirë se erdhe në Spotlight. Cara duhet tani pikërisht me këtë. Okej, okay, gjitha gjërat ne i themi që ti je një qytetar dursak, nuk e lëvizur asnjëherë nga Durrësi, e ke ndërtuar jetën tënde aty, familja jote është aty e gjitha gjërat me radh. Por ti duke qenë një qytetar që ke jetuar në Durrës, ti ke përjetuar dhe transformimin e Durrësit. Unë që shkoj erë pasere në Durrës nga Tirana, nuk më duket dhe aqë keqë Durrësi për irë të vërtetës. Ose të pak të nuk më duket aqë keqë sa që e shikoja kur isha më njëri dhe shkoja atje. Ok, varet në që kanë vështërim e shë? Si turist nga Tirana në Durrës. Atëherë, në fakt, nuk duhet thjesht të kundërshtoj, por kur vini në Durrës, ju shihni vetëm pjesën kur hyni në Durrës dhe vini kuptohet, por që juar një drek për të parë Durrësin, dhe shihni vetëm lagjin 1 të qytetit Durrësi ose zonën e plazhit. Po Durrësi nuk është aq, ajo është vetëm do të thoja 1/10 ose më pak akoma. 1/20 pjesë e Durrësit, se Durrësi fillon që nga Ishmi dhe përfundon pikërisht në lagjin 1. Me reformën e 2015. Pikërisht për këtë po flasim apo? Po flasim për Durrësin. Po ama edhe ajo zonë që thua ti kur e shikoja më përpara, më duket tmerr, ndërkohë që me kalimin e kohës është goxha, don Durrësi mua më duket një qytet që ja vlen ta jetor sot. Dhe nuk është larg Tiranës, mund të jetosh në Durrës dhe të vinësh në Tiranë, apo mund të krijosh punën tënde dhe biznesin tënd në Durrës. Okej, atëherë Alban. Tash kur flasim për Durrësin, flasim për të tërën. Nëse do të themi thjesht për një pjesë caktuar të Durrësit, pastaj hajde ta diskutojmë këtë pjesën që ushini. Po besoj edhe ju kur vini në Durrës keni një trafik të rënduar apo jo? Nga ura e Lanit deri për të shkuar poshtë në Curile, ju duhet minimumi gjysor në periudhë të verës, apo jo? Pamërsisht se nuk është se më shumë se 2 km rrugë, apo jo? Më thuaj një qytet Shqipërisë që sidomos që është bregdet okay, nuk e ka këtë problem gjatë periudhës verës. Atëherë, po kjo nuk do të thotë gjë që meqenëse nuk e ka asnjë qytet, nuk duhet të gjejmë zgjidhje për qytetin. Jo, patjetër duhet të gjejmë zgjidhje, po është një gjë që i blen vini, ju kur vini, nuk gjeni dot as parkim. Është vetëm një qytet dotoje që është 300.000 banor dhe nuk ka një parkim në toksore dhe Gjirokastra ka një të tillë. Ky sapo e bën tani edhe se po, kanë vend tamam funksion se para çka kohësh. Edhe ato e kanë bërë. Pra Durrësi akoma nuk e ka. Flasim për një qytet që ju më thoni nuk është mirë, por nuk duhet ndofta duket sikur po ul diskutimin, por gjithë ajo zonë që thoni ju akoma nuk ka furnizim 24 orë ujë me ujë të pishëm, apo jo. Është një zonë e cila megjithëse është investuar e vetmja në gjithë këto vite, përsëri ka probleme se tani më ka dhe një velier e cila jo vetëm nuk ka ndihmuar në zbrazjen e trafikut, por pse jo, ka është bërë mbi rënohet arkeologjike, ka bërë një humbje pse jo të identitetit, torrat e më nuk duket më. Në qendër të Durrësit kemi rilindjen urbane, kur kemi pasur një shatërvend që thonë shumë për Durrësin, tani kemi një vend thjesht të shtruar kur në verë të mbyllen syt nga rrezatimi i dielit dhe në dimër nga shirat shpesh krijon incidente të mëdha, por gjithsesi nuk dua të tregohem në një listë. Por edhe nëse do të thoni që është mund të jetë diçka më mirë, a mjafton kjo? Jo, patjetër. A mjafton kjo? Dhe thjesht do të themi që po hym në Durrës kemi një zonë të mirë, por kjo nuk mjafton. Sepse qyteti Durrësit, si thash, ka 300.000 banor dhe detyra e bashkisë së Durrësit është që të jetë e barabartë me të gjithë qytetarët. Absolutisht. Vetëm ajo që unë isha të thosha ishte kjo gjë që ju po pretendoni ta merrni detyrën e kryebashkiakut Durrësit mbi një gjë e cila është deri diku e ngritur. Pastaj do e çoni ju më përpara këtë do e flasim. Jo, nuk ta po për atë do të diskutojmë që bëhet fjalë që pikërisht për të kthyer ca gjëra, ë? Siç duhet, se detyra e bashkisë me të drejtën nuk është puna thjesht të bëjë një ndërtim. Detyra e bashkisë mbi të gjitha është të themi kush është kapitali më i çmuar në një qytet, është njeriu apo jo? A janë njerëzit lumtur? Kjo është pyetja. A ndjen njerëzit mirë në Durrës? Po, a i kanë të gjitha elementët bazik të jetesës? Se secili prej tyre ka shtëpinë e tij, por pasi del nga shtëpia, është ajo që ne e quajmë shtëpia e madhe që është Durrësi, ku detyra e bashkisë me anë të taksave që i merr gjitha është që t'i aktivojë ato në shërbime. Ke një rrugë që qarkullohet lehtë, ketë parkim, ketë ndryqim, ketë gjelbërim, ketë jetë e pastruar, dhe me gjitha të plotësojë të gjithë shërbimet, pse jo, me shkolla, me çerdhe, me kopshë, këtë detyrë ka bashkia. Mundohemi ta bëjmë politike, por në mendimin tim, to janë zgjedhja administrative ku do në botë,
kështu do të jetë, pavarësisht se Shqipëria ndoshta i ngarkon politikisht. Por kush nuk mund ta mohojë që këto zgjedhje bëhen fjalë me datë 15, aty do jetojë ndursakët, nuk do jetojë asnjë lider shqiptar të politikës që bëhet në Tiranë dhe qytetarët duan të kenë një përfaqësues që mbi të gjitha administron qytetin dhe i kthen pikërisht ato taksa që ato paguajnë, i kthen në shërbime. Për pra, aty do jetojnë dursakët, nuk jetojnë, meqenëse jetojnë liderët, po jetojnë dikun lart sandeja. Më tem nuk janë regjistruar në Durrës. Si është tjetër gjë? Si vetëm i rritën në Durrës, që s'm lejon. Po, patjetër. Jo, vetëm e fundit edhe pastaj më njëherë do e hap te juve të gjithë pjesën, po kjo është vetëm shkëmbimi i parë. Është kjo është vetëm nxemja. Igli, natyrisht që aty jetojnë dursakët, po dursakët 23 vjet ja kanë dhënë votën Krautmajt. Ja kanë dhënë votën këtyre që janë sot dhe që po e pretendojnë edhe për një... Po kjo do të thotë që nuk kanë drejtë ndryshojnë? Absolutisht që kanë drejtë ndryshojnë. Pyetja është si e thyen ti këtë besim 23 vjeçar. Atëherë, mbi të gjitha, ka në fushat do kesh dy qasje. Së pari, dhe besoj këtë e po e bëjmë, do bëhet evidentimi i problemeve që ka qyteti Durrësit, dhe do themi se kush është fajtori që janë këto probleme. Apo, se një nga gjërat që sot mungon edhe në këtë tryezë është që në vend të Gimit ose Zotit Baçi, se kam mik, duhet të ishte Emiriana Sako që të ishim debat. Në çdo vend demokratik zhvillohen debatet ndërmjet rivalëve apo jo, të forcave politike, dhe kjo do të ishte gjëja më normale sot në këtë tryezë. Çuditërisht ka një mungesë të debatit me një urdhër politik nuk pranon zonja Sako të jetë në debat dhe sepse edhe ne ndjehemi, unë nuk ndjehem mirë kur nuk kam përballë pikërisht një palë e cila ka qeverisën. Por ajo urdhrin politik e ka sepse ju përfaqësoni një nongrata, po për këtë do flasim më mbrapa. Nuk ka rëndësi, sepse flasim më pas. Ky është fakti ditur që të gjithë aktorët politik, siç dhe ju e pranuat, tani janë të bashkuar në Durrës për të mbështetur një kandidat të opozitës PA, që fati e deshi që të ishta unë, kushdo që të ishte. Jo fati, aftësia juaj në këtë rast. Po, dakord, ndoshta edhe kjo. Kemi se të afshejmë. Okej, po atëherë, në këtë moment do të ishim të debat. Por, kjo do jetë njëra nga piketat, kur unë duhet të evidentoj me gjithë qytetarët atë çfarë nuk është bërë, që e ka për detyrë bashkia të bëjë, por mbi gjitha, nuk do të themë kokën prapë, por do të shohim përpara, do të themi se çfarë do të bëjmë pastaj për ta ndryshuar Durrësin. Dhe në këtë pikë jam optimist sepse kemi një forcë qeverisë si shtatë ju 23 vite që kemi këtë produkt, dhe mas 23 viteve po dëgjoj edhe pak insertin ku thotë do të bëjmë, do të bëjmë, do të bëjmë. Çdo thotë do të bëjmë. 23 vite janë afërsisht 5 mandate, mbi 5 mandate kur ti ke pasur mundësinë që ti bësh gjërat. Ka dhe çdo gjë ka një fac kadencës, edhe mandati është 4 vjeçar. Prandaj janë bërë mandatet 4 vjeçare që ti të tregosh veten, por pas 5 mandatesh, më thuash përsëri, unë do të bëj dhe kam projektet më dha. Se ka akoma për të bërë. Po nuk e bëra si gjë nga ato 50, po ti marrin të gjitha një për një, do të shohësh që do të bindesh që asgjë nga ato që kam premtuar, qoftë nga ato biblioteka të gjitha që mund të marrim mbrapa në analizë, asgjë nuk është bërë. Dhe në këtë moment, sikur të hiken paktën e drejta morale, jo ligjore, se ligjërisht ato kanë drejtë të konkurrojnë, që të thuash unë përsëri do të bëj. Në këtë sens e kisha. Dhe për më tepër, unë i ofroj atë një Durrës ndryshe, nga ç'është një Durrës që nuk është më i vetëm një grupim i njerëzish, por një Durrës që tihet për qytetarët, një derë e hapur për të. Kjo është ndryshim. Po. Zoti Cara, ne njohim Durrësin pothuajse në të njëjtën kohë, jemi bashkëshortar, por siç thotë një 23 vite, Durrësi është votuar, ka votuar Partinë Socialiste. Çështja është që kur qytetarët e Durrësit nuk kanë reaguar kur ato që ishin të fortë dhe që ndoshta janë akoma në Durrës, drejtonin politikisht qytetin dhe Durrësi nuk reagoi. Në çfarë besimi keni ju ke qytetarët e Durrësit kur u ndryshua komplet ajo që ju that ketora e Durrësit, domethënë pjesa e famshme aty dhe prapë qyteti nuk u ngrit, nuk reagoi. Pra ka disa pika të rëndësishme për cilët ju thoni se do të ndryshojmë, por dursakët nuk kanë reaguar. Ku e mbështesni ju besimin aktualisht politik që Durrësi do ndryshojë me ju, pas 23 vitesh. E para, e dyta, nëse mund të bëj dy pyetje Alban direkt. Patjetër. Ju thatë që do donit të kishit vërtet Sakon dhe kjo do ishte gjë e mirë sepse gjithë sondazhet që kanë parë unë, pjesa më e madhe e qytetarëve kërkojnë debat mes kandidatëve. Por sa do ndikoj tek ju si Igli Cara, ideja që
debatin e sotën politike kanë marrë dikotomia Berisha-Rama. Pra, e kanë kthyer në një debat sikur janë zgjedhjet përgjithshme. Dhe sa hapësirë ju kanë lënë juve, sa të mundur e keni ju të dilni mbi këtë lloj debati të Durrës. Do më lësh duke të kërkuar gjithmonë, po për hir të domun për të fokusuar gjërat. Ta bëjmë në pjesën e dytë. Po, në pjesën e dytë flasim politikisht, po të flasim mirë për këtë pjesë. Ku e mbështesni ju atë parë vizioni për Durrësin? Në Durrës se ju that programi. Nga të gjithë sondazhet për program interesohen vetëm 10%. Të fortët kanë qenë Durrës tash për gjithë këto vite, nuk ka reaguar Durrësi. Ndryshimet e territorit kanë ndodhur, nuk kanë ndryshuar Durrësi. Ka pas përballjen më lart prap dursakët nuk kanë protestuar. Megjithëse njihet një qytet që është, domethënë, nën tokë lëviz, ndryshon, ka bërë ndryshime politike, ka votuar fort majt. Duke krahasuar me Amerikën, Durrësi në fakt duhet të ishte një lloj swinging state. Po, duhet të jetë, dhe në fakt me sa kam parë, me sa kam ndjekur gjithë fushatën, emri juaj ka qenë ai që është lakuar më shumë se kushdo tjetër për dy gjëra. E para për ngritjen e nivelit politik dhe e dyta për arritjen e kompromisit që në fillim, që në moment të para. Tani çështja është ku e mbështesni ju këtë lloj raporti të dyshimit të Durrësit kur Durrësi s'ka ndryshuar. Atëherë të bëdhëm për pyetjen e parë. Atëherë ku e mbështesim përfitore? Atëherë mos bëhem përsëritës atëherë mbi të gjitha se asnjëherë tjetër forcat opozitare janë të gjitha bashkë. Ky tani më është fakt. Kanë qenë bashkë? Jo, nuk kanë qenë, sepse shpesh kemi pasur ndryshe, sepse në vitin 2015... Para dy vitesh kanë qenë bashkë politikisht? Jo, jo. Në 2015, jo do të them, në 2015, ku ishte zonja Duma, LSI-ja nuk ishte me ne. Abe, ishin disa faktorë që nuk ishte me ne. Në 2021... Atër LSI-ja si ishte as opozitar? Në 2021, në 2021, në raporti i numrave, në qëse do dalim në numra, jërë në gjësit diferenca është 1800 vota. Dhe në 1800 vota në një qytet si Durrësi, nuk është se është... A dyshim se në 2005 ka votu 18-0 për djathën, që nuk është... 1800 vota nuk është një ndryshim i madhë. Pra, po të kapke elementet teknik para se dalë tek elementet politik. Pra dhe kjo besoj që është faktor, e se flasim për të dy kahet. Në qëse do dalim tek arsye tjetër, është keqeverisja. Pse jo? Se opozita do të shfrytëzojë edhe keqeverisjen, si ato qendrore, si ato lokale. Edhe kjo është një faktor i rëndësishëm në zgjedhjet, apo jo. Pikërisht kësaj që i shmanget edhe forca qeverisë në këtë moment, kandidata që nuk dalin. Atëherë keqeverisja sot dursakët në të gjitha nivelet. Jo, po keqeverisja më kam hallën diku tjetër. Ku është ti? Jo, me që mund të bëj banë. Do ndryshojmë kur keqeverisja, domethënë, okay, ka qenë në këto gjithë këto vite. Bashkia po jep prap para për fondet për... Sa vjen dështohet, se edhe këto dy vite kanë qenë akoma më të rëndë për dursakët. Kot nuk është edhe argumenti që dursakët po ikin. Po i qytet që nuk proteston, nuk del, nuk ka në kundërshtik në qeverisë. Durrësi ka veçorinë, e para ka protestuar, e dyta ka mënyrën e vetë protestës. Dhe si që tha dhe ju se jeni dëshmitar në Durrës, Durrësi vepron me votë. Dhe unë presoj shumë dhe kam besim absolut që Durrësi do të reagojë me votë me 14 për këto arsye që thash, por mbi të gjitha, pse jo? Tek besim, ke forca e ndryshimit. Kudo që takoj, të gjithë duan ndryshimin. Pse jo? Dhe vetë socialistët e ndershëm. Sepse duhet të teksojmë fort që tani më edhe socialistët janë të bindur që këto që janë sot në mbështet, pra që kanë edhe bashkin, nuk kanë as nuk e lidh asgjë me Partinë Socialiste. I kanë veshur fanelën e Partisë Socialiste, por nuk kanë asgjë socialiste. Po çosh dhe buxhetin e tyre. Nuk kanë asnjë program, social të tyre. Kryefjala e tyre gjithmonë është ndërtim dhe përfitime. Ndërtim, përfitime. Edhe po të shohësh zërin e buxhetit. Buxhetit, se po dalë në arsye teknike. Buxheti është të gjithë paratë që mblidhen, apo nga taksat e qytetarëve të Durrësit. Dy zëra janë të rëndësishëm. Tarifimi i mbetjeve, 28% e buxhetit, 10 miliard lek, dhe 38% të tjerë janë për administratën. 66% vetëm me dy zëra. Mund t'ju jap edhe me tabelë, janë 66% me dy zëra. Dhe kjo tregon shumë. Të marrësh 66% të buxhetit vetëm për dy zëra, tregon që Igli, po ta përsëris pak një. Jo, atëherë të dal, të dal. Do të bazohesh ti tek dëshira për ndryshim e një qyteti që ka votuar 23 vjet. Disa këto janë elementet kryesorë. Unë kuptoj se ju doni të kapim. Unë do të mundohem të ushtjelloj çdo element. Pra, të gjitha këto tregojnë që qytetarët e Durrësit tani më dinë shumë mirë që qyteti i tyre, Durrësi, nuk është menaxhuar siç duhet. Pra, të gjithë tregusit
të marrë nga vetë bashkia, tregojnë që qyteti Durrësit nuk është menaxhuar mirë. Ju mund të thoni që vetëm 10% shohin program. Unë besoj që shohin më shumë. Nuk them që janë 10%, sepse këtë e kam dhënë në çdo takim që kam bërë. Sondazhet në Gjithë Shqipërinë tregojnë që jo më shumë se 10% dinë të lexojnë program. Dakord, nuk thash, po ama që ta kuptojnë. Unë besoj që gjithë qytetarët, sepse ku i thuat qytetarëve që t'janë vjedhur kaq para 10 miliard lek vetëm për trajtimin e mbetjeve. Kemi një velier që po ashtu 10 miliard lek të tjera. Kemi të gjitha investimet e mbërë vetëm aty ku ka beton dhe hekur. Kjo besoj që çdo njeri nuk ka nevojë të lexojë buxhetin. Okay. Por e ndjen në kurriz pikërisht këtë. Por mbi të gjitha thash, unë besoj që opozita në këtë moment jo vetëm është e bashkuar, por besoj që do jemi aq bindës për qytetarët që të besojnë që me gjithë çfarë do të bëjmë, çfarë kemi bërë, çfarë do të bëjmë, ndryshimi do të vijë me 14 marr. Unë kam bindje absolute për këtë. Reldar. Unë sigurisht jo për fajin tuaj, unë mendoj që situata ose dinamika që luhet me Bashkinë e Durrësit e the kalon edhe pozitivitetin, edhe prejardhjen tënde që vjen nga flukset qytetare të atij qyteti. Vetëm me një sy të lirë nëse cili do nga ne mund përshkruaj rrugën e plazhit, shikon që vetëm hapen gropa ndërtimi. Javën e kaluar pash 3-4 gropa që po hapeshin. Realisht ato janë vende pune. Dhe unë shoh që gjitha bizneset e mëdhaja që kanë pjesë më të madhe të punësuarve, që kanë hotelerit, që cilët janë edhe hotele, edhe firma ndërtimi, edhe të lidhura me botën e errët krimit. Gjithë këta njerëz jo vetëm kontrollojnë rrogat, kontrollojnë edhe njerëzit, kontrollojnë edhe këto zonat që ndoshta pa i etiketuar, por nuk janë aq shumë të integruar në jetën qytetare të Durrësit. Unë mendoj që ajo pjesë e jetës qytetare ku vlerësojnë moralin, vlerësojnë alternativën, vlerësojnë është pakic. Dhe si ka mundësi, si mund të, dhe duke parë dhe një trend, i cili për 23 vitesh, a do jeni ju në gjendje ta thyni këtë trekëndsh, që për hirë zvërtetës ne nuk mund ta, unë mendoj që problematika më madhe Durrësit është pikërisht ky trekëndsh ekonomik, politik dhe kriminal, i cili të pakmen prej 12 vitesh e ka marrë pemë qytetin e Durrësit, dhe a do jenë shpallatuja kaq të forta që ta thyj këtë lloj trekëndshi. Faleminderit për pyetjen dhe të nis nga e fundit, a do jenë shpata tuaja? Kuptohet që është një sfidë fort. Nuk kam thënë asnjë moment që kjo është një garë lehtë. Biles miq shpesh më pyesnin pse po hyn garë, duke parë që në letër të jemi realist, shohim që kemi këtë trekëndësh ju thatë, që është politik, kur Rama ka të gjithë pushtetet, kemi ekonomik, kur pikërisht disa faktorë që ju e përkëvizuat bukur që po bëjnë ndërtime, apo një grup njerëzish po zaptojnë Durrësin duke bërë ndërtime, por dhe krimin i keni kundër. Po, është vërtet. Të gjithë i kemi kundër. Por akoma më bën kjo që të trembem, jo absolutisht. Sepse unë besoj gjithmonë dhe ndofta mund të jem dhe gabim. Por unë besoj fort që në qoftë se të gjithë do të jemi bashkë, edhe ky trekëndësh është i thyeshëm. Sepse në qoftë se do të kapim politikisht, mundohemi që ta bëjmë politike garën, e thashë në fjedhim, por unë jam munduar gjatë gjithë fushatës time, se e preku pak dhe dëdushi, ku tha që po bëhet fushatë politike dhe a ju kanë lënë hapësirën apo jo. Unë, hapësirën në Durrës, me thënë të drejtën, e kam pasur të plotë, që të shkoj të ke bashkë qytetarët e mi dhe të flasë pikërisht për projektet e mia, për ato çfarë do të bëjmë, për dëm besimin, për ndryshim. Pra nuk e kam ndjerë të ngarkesë politike, për vetëse, kam parë një mësymje të fortë të Zotit Rama dhe gjithë stafit të tij në Durrës. Kjo edhe për arsye do më lejosh vetëm për një gjë, të lutem. Se më duket interesante mënyra si e shtoi Eldari, por unë ja heq gjithë konotacionin negativ asaj që tha Eldari. Kemi një ofertë, po e quajmë. Nuk po e quajmë negative. Po dhe unë nuk dhe po heqim komponenten e krimit. Unë thash realitetin, jo gabim Eldari. Jo, ta provova atë që. Jo, për marrëveshje fjalë po e heq unë për një moment. Kemi një ofertë. Për qytetarë dursak, që është kjo, që vjen nga politika, e përfshirë me ekonomin dhe me financën, krimin po e heqim për momentin, sepse krimin na kriminalizon të gjithën pastaj. Kështu që e lëmë njanë. Ku njerëzit shikojnë një alternativë punësimi dhe natyrisht përfitimi tyre në gjërat në punët që bëjnë qytet. Mbi këta alternativë, ju çfarë jepni? Jo, pikërisht me këtë, se çfarë ka ndodhur, e para
nuk është pozitive për to kjo që tha të punësimit. Se unë nuk do të thash që do të mbyll punësimin, por ama do të jetë tregu lirë për gjithë, që do të thotë nuk mund të ndërtojmë vetëm 2, 3 ose 4 njerëz, sepse i njëjtë ndërtim do të vazhdojë në Durrës, se Durrësi nuk do të jetë zonë e bllokuar, zonë e ndaluar ndërtimi. Pra, të punësuarit në ndërtim ose në këtë sektorin e turizmit, jo vetëm që do të jenë, por do të shtohen. Pra, nuk do të jetë tagër vetëm një grup i njerëzish që janë pranë Dagos, se po të shohësh të tërë lagjeni. Pra, puna në Durrës po thua nuk është pse ndërtohet, puna është se po ndërtojnë vetëm pak veta. Patjetër, duhet ndërtojnë më shumë, thua. Jo, nuk kuptove. Në zona të ndaluara, sepse çfarë ka ndodhur në Durrës, për shkak të mungesës së planit zhvillimit. Zoti Rama ka bërë dhe ndërhyri dhe të gjithë lejet pranë bregut detit, i jepet me KKT që është vetë kryetari i dhënies lejeve, apo jo. Pra, dhe së bashku me Zotin Dako, në gjithë të vite kam bërë të gjithë, si thua, kam firmosur ose kam dhënë leje për ndërtimin. Pra, ka ndodhur një klientelizëm pikërisht në fushën e ndërtimit, kur vetëm një grup njerëzish ka ndërtuar. Apo? Dhe tani, unë nuk besoj që kjo është kundër meje, për kundërzi, sepse ka shumë aktor të tjerë ndërtues, njerëz të ndershëm. Pse jo, dhe ato që mund të kenë ndërtuar. Po si ke fuqinë ti si kryetar bashkie nesër që të përzgjedhësh ndërtuesit të KKT-s, që bëhet për investitor strategjik etj. Ti ta ndalosh këtë apo do të transformoni fjalën, se nuk thash i zgjedh. Thash që do të jetë e hapur, do të kenë mundësi të barabarta të gjithë. Si e ndalon, si e bllokon ti? Nëse ai kontrollon KKT-n, ai ka kontrolluar ty atje në terren. Atëherë, me miratimin në vitin 2022 të planit zhvillimor, lejet e ndërtimit kuptohet që kalojnë pranë bashkisë së Durrësit, se deri tani, tash, në momentin që kishte, ishin të kanalizuara, mund të themi. Pikërisht këtë jam duke thënë, do të jetë një sektor ku të gjithë të ndjehen të barabartë, pra jo të kufizuar. Por, në këtë moment, duhet të ndalim pikërisht ekonomi, politik, krim. Kjo nuk do të thotë që këto janë shumicë. Sepse së pari... Po kontrollojnë jetën ekonomike të qytetit? Jo, nuk thashë që kontrollojnë, sepse në varet... E tharë Eldari, ju ti. Unë e thash, po. Dhe kjo është pyetja e Eldarit, si ti e thyen këtë ofertë. Këtë ofertë. Këtë fatma tuaja, realisht, sepse keni realisht, zoti Cara, keni edhe kandidatën tuaj për ballë, pavarësisht se qytetarët të Shqipërisë nuk e njohin. Nuk e njohin atë. Por ajo është bashortja e biznesmenëve, ka një pjesë madhe të enturazhit ekonomik, që ka pjesën më të madhe të autostradës, kontrollon dhe gjitha bizneset, ka pushtetin qendror, pushtetin lokal, për fajt krejtësisht të pak kuptueshëm të PD-s u fut dhe një garë elektorale të pjesshme e përqare, shkatruar, dhe i gjithë kjo infrastrukturë që u ngrit, kishte nevojë për legitimitet. Dhe Rama atë që donshin biznesi, Rama ja u dha. Për një vit që mori. Ju dha lejet, ja dha çdo lloj legitimiteti, ka projektet më të mëdha ndoshta që asnjë qytet tjetër nuk i ka. Dhe përballë kësaj ekonomie madhore, një kandidat i vetëm, pavarësisht moralit që ka, edhe me moralin që ka, edhe me integritetin, edhe me qytetarinë, në thelb, ky pushtet do të lejojë ju që ta shpërdalloni. Cila është garancia ju që do thysh të lloj monopoli? Kush është? Se ne do të jemi vërtet në këtë. Para jemi në një garë. Apo jo? Qiko, po bëjmë pyetje si qytetar dursa. Po themi këtë gjë. Unë tani kam një pushtet fort. Po pra, po. Them që më bën mua, kryeministri ka thënë që nuk do jap fonde dhe nuk do mështes atë që do fitoj nga opozita. Pra, ka përshqesot dhe ndërshtim nuk është kushtetuar. Jo, për pikërisht me këtë që thash, pikërisht duke bërë atë qoftë që ju e quani si të pamundur. Po më po. Jam në këtë garë pikërisht me mështetësin se pare qytetarëve të Durrësit, të strukturave të opozitës, dhe jemi në garë. Duket në letër garë e pa barabartë, se këshurë, si që thanë, sepse nuk kemi as krim, as para të krimit, nuk kemi as pushtet politik, sepse të gjitha i ka Zoti Rama, këtë animë djetë, por të thash, jemi në këtë garë pikërisht, më të forë se kur, të jeni të sigurët për këtë dhe do të qipë një rezultatin 14 majit, për të përbaluar. Tani, unë këtu nuk mund t'ju them të gjithë elementet e garës. Absolutisht. Por e sigurët është që jemi në këtë garë, pikërisht në këtë shqipë. Neve po ja thua qytetarë. Jo, për nuk mund t'ju them tani detajet. Kuptohet që strukturat e Partisë Demokratike janë si gjithmonë të bashkuara dhe janë në funksion të këtij ndryshimi. Pavarësisht se tash fushata ndryshe nga era të tjera, nuk është politike, nuk është me flamur, po është një fushatë e shtrirë duke shkuar pranë qytetarëve në takime dhe biseda me to. Dhe kjo është një qasje ndryshe, sepse pikërisht duke kapur problemet e tyre. Nëse ju mendoni që vetëm krimi, parat, shteti, ndërtuesit,
vendos kam fatin e këtij vendi, atëherë i bie që ky vend mos marr fund. Ne jemi të shqetësuar që krimi para pushteti vendos fatet e këtij vendi. Ose un fryma është ajo që na intereson. Un mendoj ndryshe. Un mendoj që pikërisht Durrësi do të tregoj që forca e ndryshimit i mund të trekëndshin që lari ta. Ju mendoni që vota revoltës mund bëjë ndryshim. Realisht vota revoltës ka treguar disa herë. Por dëshira për ndryshim, nuk është vetëm revoltë. Pra, prandaj u mundova shpartu jap tre element. Nuk është vetëm revoltë. Revolta është tjetër gjë. Apo jo, dëshira për ndryshim, por edhe shpresa për të ardhmen. Do i kërkoj ndjesë Eldarit sepse këtë bisedë do vazhdojmë se kjo na çonte biseda politike. Por kam dy pyetje që janë konkrete, që kanë lidhje prapë me projektin që keni ju për Durrësin. Sepse mirë keq, kush është kandidati janë Durrës e tjere tjere, Eldari thotë që nuk e njojnë, po Durrësakët besoj e njojnë. Ajo është ka një durash shumë të fort ekonomik, ne s'mun e mohojmë atë. Edhe njojnë atje, tani të shikojmë se si do dalë, mos ta pare gjykojmë datë. Filozofia Ramës është që nuk zjedhë kandidat. Për Durrësin si të shtetë dhe ti ka projekte më të mdhaje që e te i kalojnë bashkin, janë projekte që vijnë nga... Dhe interesave kombëtare ekonomike. Nuk kemi të bëjmë atë që është diskutuar shumë gjatë kësaj periudhe, që është porti i Durrësit. Dhe ajo çfarë do ndodhi me portin e Durrësit. Kryeministri ka deklaruar që me këtë port Durrësi kthehet në një lloj Dubai të Adriatikut e para. Na ka treguar që ka shumë interes politik për këtë gjë. E dyta, ky port që krijohet këtu, duke zhvendosur portin dhe duke çuar në Porto Romano, krijon një hapësirë shumë më të madhe biznesi edhe për qytetarët Durrësak, që është prapë në vlerë të Durrësakëve. E gjitha kjo. Dhe e treta, e kthen Durrësin në një, le të themi, destinacion të turizmit ndërkombëtar. Faktikisht, këto pari i pyetjes do ishte, a është dakord me këtë projekt? Çfarë tipologji ka? Këto janë tre premtimet që ose më saktë tre, le të themi, argumentat që ka dhënë Zoti Rama përballë të gjithë atyre të cilët e kundërshtojnë këtë projekt. Dua di mendimin e kandidatit për kryetar bashkisë Durrësit në lidhje me këtë. Atëherë, unë jam shprehur kudo për këtë projekt. Së pari, nuk do të isha kundër një projekti si Marina Detare. Edhe të që në kryetherës e kam thënë, pse jo, që në herët është diskutuar për zhvendosjen e portit diku tjetër dhe të kthehej në port Marin. Në këtë moment nuk kam asgjë kundër. Pra për Marinën jo, për atë që bëhet thjesht në një lloj servisi dhe strehimi jahtesh. Kur të ishte nuk kam asgjë gjë, sepse ndofta dhe hapat për këtë, që për të treguar që kemi qenë pro i morëm, sepse kanë qenë depozitat e karburantit, gjimi besoj e mbandën, dhe ne në kohën toni i zhvendosim pikërisht aty ku sot do flitet për në Porto Romano. Por ishte fidesa një portin që në të kohë. Po. Por Marina Detare nuk mund bëhet kurrë sebeb që të kryhet një korrupsion kaq i madh që unë do t'ja shpjegoj. Tani e keni me korrupsionin apo e keni me projektin për atë çfarë do të ndërtohet? Të gjithën. Por do të analizojmë nëse do të bëjmë kohë. Atëherë çfarë është ky projekt? Sepse kur të bëhet një projekt i tillë, duhet të ketë një studim fizibiliteti, po jo. Çfarë japim dhe çfarë po marrim? Çfarë po japim? Po japim një tokë, po japim një port që sipas servisës monitor shkon afër 3 miliardë euro. Në këmbim të çfarë? Se atëherë qyteti duhet marrë diçka, si jom toni që i jepet biznes dhe punësim. Unë dhe këtu do e vërtetoj që nuk është kështu siç thoni ju, megjithatë pak aq. Jo, them unë, si thot Rama. Më fal, u shpreha unë gabim. Si thot Rama. Atëherë, japim këtë edhe në këmbim të çfarë? Siç ka pranuar vet qeveria në fundot pas 30 vitesh, pas 30 vitesh, qeveria shqiptare do të ketë ngacur, do të ketë marrë 1.2 miliard euro. Pra që në këtë moment kemi dhënë 3, po marrë 1.2 mas 30 vitesh. Në qoftë se... Kemi merë qeveria, pra Durrësi asgjë. Në qoftë se kompania do dali me fitim. Se si që dim që ditërish gjithmonë kompanit, pas 30 vite dali, po në 30 vite, kur ne japim një kapital kaqmall dhe mjëdhim portën kryesore të hyrjes tregtare të madhe në Shqipëri po dhe në Durrës. Po e transferojmë, nuk po e mbyllim. Jo, po e mbyll te ty që është tu njerëz, ai aty akoma s'është bërë. Po s'është bërë akoma. Dhe nuk marrim asgjë se po kjo nuk do bëhet pa u bërë ajo. Një port gati ta ndërtonte Alabari, mund ta vinim diskutim se ndofta kishim raport. Por çfarë ndodh? Edhe portin e ri do ta bëjmë përsëri me taksat tona. Pra 1 që humbim 3, po do humbim edhe 490 siç ka deklaruar vetëm faza parë.
për Portën e Ri, kur do të merret kredi, si thot, dhe kredia 44% do të lahet pikërisht kanë. Pra, kur Porti Durrësit, siç deklaroi drejtori i portit, fiton në 2022 2 milionë euro, po themi sikur fiton 5, po ja 5 fishoj. Po më fal, 5 milionë euro duhen 100 vite për të lahet vetëm Portin e Ri. Ku është leverdia ekonomike? Ë, se nuk ka sens logjik. Pa llogaritur që un, por në cilin rast një qytet që ka një pronë ose qodhi një privat që ka një pronë e jep tokën në këmbim të asgjëje. Se minimumi ky qytet si kudo në Tiranë, Durrës a merr një përqindje të ndërtimit në natyrë? Apo, çdo ndërtues që ka tokën, ky port i cili po do të ndërtohet dhe është në projekt dhe ne po e shikojmë projektin nga mbrapa, në vetvete e shumë fishon pa hyrë tek kush i merre si merr. Po vetëm kjo pjesë këtu shumë fishon vlerën asaj që është aty brenda. Me ndërtimet që bëhen me marinën që do të bëhet. Po, kjo është vlera jona o Alban. Një sekond. Dhe kjo tani po hym në argument. Dhe kjo gjë që bëhet atje ka komunikim me qytetin. Nuk është një gjë që bëhet aty dhe e lë qytetin jashtë. Është mbyllur. Jo, të gjitha raste tipike të tillë, ja duhet t'ia nisë ta japi do t'ia nisë, nuk është kështu. Cila nuk është? Jo, nuk është. Kemi rastin të praktikat kanë treguar që të rastet të tjela janë, pa ne kanë marrë dhe pronsinë e tokës, janë të mbyllura. Kur ty është aty, do të hysh me pagesë, se janë zona rezidenciale, si ku do në botë. Nuk është për qytetarët e Durrësit, se kjo është dhe gafat me është në gënjesht e rmale. Nuk mund ty një qytetarë Durrësit e ty. Se kjo është praktika. Prandaj edhe ka marr pronësi. Zonë nuk mund ty, nuk mund ty. Po, jo. Në qoftë se nuk ka apartament, s'ka pse hyn, po ama ata që janë aty komunikojnë me qytetin. Po pra, po qyteti nuk hyn aty. Çiko, Tirana ka disa zona rezidenciale, po kjo nuk do të thonë që ata që janë në rezidenca nuk komunikojnë me Tiranën. Njerëzit patjetër që Durrës është e njëjta gjë, ka disa zona rezidenciale, po nuk do të thonë se nuk komunikojnë me qytetin. Po qëndroi fjalës pra, më tha që qytetarët, po them, qytetarët e Durrësit që janë jashtë murit nuk hyn aty. Jo, edhe njërë, do më dhënë, kjo ka, do më dhënë, tani, ne nuk bëjmë fjalë që qytetarët e Durrësit do shkojnë atje, do pinë kafe apo do pinë cigare. Ideja është që zona me qytetin komunikon për shkak të marrëdhënieve tregtare dhe biznesit që krijohet. Ka një potencial më shumë për biznes. Dole direkte, po shkojmë aty. Atëherë, në qoftë se ne kemi një pronë, që kemi një tokë, pyetja që kam është, a na takon të marrim diçka në përqindje nga kjo tokë në sipërfaqe natyrë të ndërtimit? Pra, duhet ishte bashkia përfituese e kësaj. Po tjetër më. Po të kishe një tokë ti Alban, ju Alban, çfarë do bonit? Do e ipe pa marrë asgjë apo do merrë përqindje ndërtimi me katë? Patjetër, po ajo është pronë e bashkisë, ajo që është atje. Porti Durrësit që ka qenë pronë e bashkisë apo është pronë shtetërore? Nuk kanë rëndësi kjo. Pyetja është qoftë Shqipëria do marrë 33% apo jo? Po do e marrë pra Shqipëria e merr atë. Nuk e merr. Nuk e merr. E di pse nuk e merr, por këtu pra është e gjithë gjëja, se po falim një pasuri kombëtare 3 miliardë euro plus Portin e Ri 3.4 dhe nuk po marrim asgjë në këmbim, edhe sikur të jetë 1.2 shumë pak. Po merr fluks, po merr vëmendje, po merr njerëz që do vinë më tepër. Sa zonë rezidenciale si të gjitha dhe pastaj pyetja është se gabimi i madh është që e shohin si Dubai, po Durrësi është unik. Unë nuk kam qef në pikpamjen time ta kthej Durrësin Dubai. Po të më pyesësh sot, po, jam kundër një projekti që Durrësi të quhet Dubai. Durrësi duhet të quhet gjithë jetën Durrës. Brendimi Durrës duhet të jetë kryer fjala e Durrës. Durrësi ka Dubajneve në gjithë lagjit apo? Ne kemi kudo, ç'është kjo Dubai? Nuk dua të bëhem Dubai. Dhe po e them qartë dhe sakt, nuk duhet të jem Dubai. Ku të jetë vend ku shkon krimi, ku pastrohen para dhe bëhen gjithë gjërat e tjera. Dua që Durrësi të ngelet Durrës. Dhe kjo është kryer fjala ime dhe prandaj jam kundër. Nuk mund pranoj dot që të vinë dhe të vjedhin pasurinë publike në emër të kësaj broçkulle të madhe që merr investim dhe habitem se një i klasës parë fillore e kupton që këtu nuk ka përfitim. Këtu ka humbje të madhe, se po ju them që vjedhet 3.5 dhe nuk i marrim as 1.2 pas 30 viteve dhe sot habitem si ka njerëz që nuk e kuptojnë që kjo është vjedhje më e madhe. Që bën një fytyrë me biznesin në gjithë historinë. Unë Durrësin dua ta quaj Durrës dhe jo Dubai. Dua që Durrësi të ketë vlerë amfiteatri, torra, tjetra i Durrës, ku të vjet pikërisht për ato gjëra që ofron Durrësi, dhe jo për ato gjëra që ofron Dubai. Ato që duan Dubajin dhe të investojnë në Dubai. Durrësi duhet të ngelet qytetit. Durrësi është Durrës. Jam dakord për marrëdhënietari këtë emër së pari, por jo që të jap të gjithën për ndërtim,
kur qyteti nuk fiton asgjë, dhe t'ju them një gjë dhe këtë e kam thënë shpesh dhe verifikoj jap dorëheqje nesër. Po dhomë biznesin Durrës, një sekondë apo kundër? Kundër. Të gjithë kundër. Se nuk kanë pyetur kur, po merrni këtu dhe të gjithë janë kundër. Dhe pyetja thjesht është në gjithë botën, siç edhe në Durrës, pushtetet janë ndarë, të ndara apo jo? Çu thot kushtetuta jon? Gjiri Durrësit, nëse ju keni një pamje, që të gjithë nga Qerreti dhe kudo deri në Durrës apo dhe gjiri Lalcit, pagojnë taksën e infrastrukturës dhe taksën strehimit. Është 11%. Dhe në qoftë se do t'ja shumëzojmë me vlerën me 2.1 miliardë euro, janë 231 milionë euro që i takojnë bashkisë Durrësit. Jan pak? 231 milionë euro? Jo, janë shumë. Pse falen? Sepse pushtetet janë të ndarë. Premton që kjo gjë do të cielli më tepër se sa ato 231 milionë euro. Jo, jo, po ju sa ata, ju jeni kontradiktor. Jeni kontradiktor. Jo, po ma le ta mbaroj. Jo, se shumë rëndë, ma le ta mbaroj. Po patjetër. Dhe ky 231 milionë. Jo, jam kontradiktor, un po flas vetëm me për llogaritjet që kanë bërë ata. Jo, jo, më fal. Atëherë 231 milionë euro. Bëhet fjalë që këto janë të bashkisë së Durrësit. Dhe derdhen arkën e bashkisë sipas ligjit pa u firmosur leja ndërtimit. Dhe prandaj jam falur Elban. Se duan që atë investim ta bëjnë, po patjetër, është kusht. Shko ke rion vilia me leje, me drejtë se e thot ligji. Para se të marrësh leje, duhet të derdhësh 8%. Është përqindje që është mbi. Po vetë bashkit nuk është se bëjmë punë paraprake për ndërtimet, i bëjmë më mbrapa pasi është ndërtuar. Pse i marrin këto taksa? Nuk ka, tash mos diskutojmë ligjin. Po kjo është diskutim tjetër. Pra fakti është që kështu është. Po, ndërsa kjo është përjashtuar, po thua. Zero, nuk marrim asnjë lekë. Sepse po, ky është investim strategjik gjigant. Po nuk është strategjik pra. Dhe, se bie poshi nuk është strategjik. Të dalim tek ne. Jo. Ti thua që unë nuk e dua, nuk dua që Durrësi të quhet Dubai, sepse nuk dua që aty të pastrohen lekët e tjerë e tjerë. E para një herë pyetja që kam është Dubai për ty është një vend ku pastrohen lekët? Jo. Dhe ka kriminalitet. Jo, jo, se, jo. Dhe është ndërthurur me krimin. Jo, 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 dhe e dyta. Jo. Ti mendon që një Dubai në portin e Durrësit do të sfumoj torren apo do t'i japi më shumë vlerë torre sepse ata nuk do rrin vetëm aty brenda, po do shkojnë te torre. Ke presje. Nuk e dua një Dubai, Durrësin quhet Dubai. Presje. Nuk dua një vend ku pastrohen para. Presje. Pra nuk është në vazhdim. Okej, do të siket lidhura bashkë. Patjetër, pra, unë shpreha qartë. Dakor. Që të jemi të qartë në njëri tjetrin, ndofta gjua shkon, por e ke presë dhe pastaj vazhdojmë të tjerat. Pra nuk dua një vend që të jetë ndërtim, ë, si Dubai, dua një Durrës unik, siç është Durrësi jon me ato vlera që ka. Pra, siç e ka bërë, ë, siç është bërë në këto vite, nuk ka Europës që Europës, sepse kësaj bie që qytetet më të mëdha të Europës të ndryshojnë dhe të bëjnë Dubai. Ja, unë jam për Durrësin. Nesër Dubai, Dubai është një vend fjalës, s'ka për të quajtur Dubai ajo zona. Jo, dhe aq më tepër që shkon deri aty marrëzia, saqë hyn shteti me garanci sovrane, ku çdo që blen tot rama aty, ne i garantojmë që të marrë kredi sa të dojë tek bankat e nivelit 2, vetëm të blej aty. Kaq interesuar është që shqiptarët të marrin kredi, po pyetja është, nëse ne marrim kredi tek bankat e nivelit 2 për të blerë prona, ku është investimi i Alabarit? Nëse janë shitur dy pallate deri tani, ku është investimi i Alabarit? Pra gjithashtu është një fasadë, nuk ka investim. Ka njerëz që blejnë. Tani ajo që më konfundon mua është në pozicionin tuaj është kjo. Ju e keni me paqartësinë e investimit apo e keni me investimin vetvete? Jo, unë po ta them më qartë se kaj, atëherë nuk ka ku të shkoj. Atëherë unë po ta them, jam pro një porti marin të cilët si jep një tjetër pamje si të gjithë vendet e Europës dhe të Ballkanit perëndimor, si Dubrovniku, Trieste, ku tjetë një vend, një marin detare që të shërbej turizmit, po jam kundër dhënjes për ndërtim ku qyteti nuk fiton asgjë, sepse nuk mundet në emër gjoje të investimit të madh ku investimi realisht nuk është i Alabarit dhe aq më tepër nuk është trend, nuk është trend, sepse nëse do të ishte firma e marr, do të thonim diçka tjetër, por siç është provuar nuk është më. Atëherë pyetja është për çfarë po bëhet? Dhe keni Lumin Sava, ndofta në pushim do t'ju që Lumin Sava në Beograd, që është fiks kopjo e këti ligji që është bërë, kur sot, në qofë se të shofim pas 10 vitesh, është situata që nga 3 miliard euro që investua janë vetëm 24 milion euro, dhe për këtë është shkruan Forbes-i dhe gjithë gazetat ndërkombëtare kanë shkruar për një investim të dështuar. Sepse është një gjë e cila me thënë të drejtën, se ndofta shpreha dhe emocion. Unë kam emocion për Durrësin. Dhe me thënë të drejtën, shumë mirë se ti je një dursak, më falni, unë kam edhe hershëm, nuk mundet dot të fal një gjë timen, ë, dhe aq më tepër kur duan
të na mbyllin sytë dhe të na shesin për një gjë të mençme. Jam pro investime dhe gjimje kapi, po e kemi ne se Gjiri i Lalzit sot, po bëhet një zonë investimesh e përkryer dhe ato atje paguajn taksa. E paguajn edhe 8% dhe 3%. Çdo më dhën zonë. Ajo është një zonë rezidenciale. Po rezidenciale, po edhe kjo rezidenciale është. Po po, edhe kjo rezidenciale patjetër. Po pse pra të çekem rregull për këtë si e më rregull? Jo, po ta them pra, se atje un po jap një zonë që nuk është e shfrytzuar, kurse këtu po heq një port. Po po e që ti do e që portin vetëm për një port tjetër jahtesh. Po, tani nuk e që edhe për një zhvillim më kutje. Nuk mund ta jap që të fitoj vetëm pala tjetër, pra, se në koncept, si mund t'jap një gjë ku qyteti im hum dhe fiton vetëm një pala. Nuk është kundër investimit, është kundër modelit të investimit. Po modelit të investimit, pra. Unë kam, realisht, merdi mirë revolta e Zotit Sara edhe është revolta një njëri u qytetarit përgjeshëm për qytetin e ti edhe unë s'kam asgjë. Madje, më vërtetoj bindjen time, se unë kam një bindje. Modeli ekonomik që po implementohet këtu, është një model ekonomik si që ka Tirana sot, në mega strukturë, në mega mendim, është njëti mendim, e njëta logjikë, pikës parë qytetet kanë tipologji. Here. Ti nuk mund të ndërthurish, shkatrosh tipologjinë e qyteteve. Exact. Ka tipologji kulturore, kanë identitet, identitet nuk mund të thyrë. Ai që tenton ta thyjë atë është siç shkatrum Tiranën ne që gjoja do ta bëjmë qytet ekonomik, ku bankat janë përqendruar në Tiranë është një mafie dhe Tirana shkatroi gjithë ekonominë e Shqipërisë. Okej, okay, këtu jemi në një bisedë shumë. Ajo çfarë duhet të them është kjo. Zgjedhja kandidaturës së Iglicarës për Durrësin, duke qenë të vetëdijshëm tregon Shibermundës për ndjeshmërinë e këtij. Për revoltën e këtij i kanë bërë presion kryeministrit një super mafiozi për shkak se ai ka përjashtuar nga pjesa në këtë projekt. Iglic Sara është luftëtari që ata po përdorin realisht për këtë projekt, sepse ata kanë ngelur jashtë gjithë këtë projekti e gjithë po, mafia. Po flet tani për Sali Berishën. Sali Berisha, Ilir Meta dhe gjithë enturazhi i tyre ekonomik po përdorin ndjeshmërinë e këtij qytetari. Këti personaliteti Durrësit, i cili i ka vendosur identitetin e vet, krenarinë e vet, qytetarinë e vet, inteligjencën e vet kundra këtij projekti dhe për shkak se ata nuk përfituan, sepse ata nëse do kishin një ndjeshmëri të tillë, domethënë ata e kanë kundërshtuar se pa diskutim po kundërshtojnë sepse nuk janë pjesë e këtij projekti, e këtij strukture, sa tyre nuk e u plas fare për Durrësit, kurse u ka plas për Tiranën dhe për gjithë Shqipërinë dhe ky person i ka vendosur këtë lloj gjë. Kjo është komenti im lidhje me këtë, unë që kur kam dalë mediat, kam dalë për të thënë vërtetën, sipas mendimit tim dhe këtë do ta them. Nuk kam asgjë personalisht, unë përkundrazi kam shumë respekt dhe ty bravo të qoftë. Por ata dhe cili un kam investiguar kush të mbështet, kush janë klanet ekonomike që të mbështesin dhe gjithë kanë para ata njerëz që vetëm e kanë gllavëruar Durrësin. Shkatruan veljerën e Durrësit, vepër artistike, arkeologjike, asnjë qytetar nuk doli. Shkatruan gjithë kishat, gjithë plazhin, asnjë një nuk e kanë konceptin e ndjeshmërisë qytetit. Pik, jam revoltuar un, kam bërë disa shkrimje në lidhje me këtë punë se këta varrosin e varrosin varrosin, dhe s'ka parë që i bëra, por ku e pason që asnjë qytetar këtu. Tu po përplasën dy banda siç bëjnë fuqitë mbyllë me vendet botës tretë që e plasin luftën vendet e botës tretë për të kuptuar se kush është më i forti. Kështu që do por Juve ju prangzoj, ju prangzoj që Igli është një luftëtar proksi në këtë histori. Pa diskutim. Dhe kjo është fatkeqësia e kësaj gare. Një koment të vogël. Për sa i përket më pëlqeve shumë kumte tipologjinë dhe identitetin dhe këtu bi plotësisht 100%. Çdo qytet ka tipologjinë, identitetin e vet. Unë nuk duhet ta ndryshoj. Edhe duhet ta ketë, duhet ta ketë kjo. Duhet ta pasuroj. Kush e njeh urbanistikën e ka lexuar tre libra, mjafton të ketë lexuar urbanistikë, kupton se qytetet kanë tipologji. Dubai ka tipologjinë ekonomike. Pik. Okej. Nuk krahasohet me Durrësin. Durrësin nuk ta krahasosh me Romën. Me Romën, me Amsterdamin, me Vienën, me këtë tipologji qytetesh krahasohet Durrësi. Se Rama e din shumë mirë ajo atë punë, por për qytetarët duhet t'ju tregojmë që Durrësi krahasohet vetëm me Romën. Qytetet e tjera kanë qenë tranzit për me shku urbanin nga plepat, për shku nga Durrësi tek plepat. Je shumë i saktë. Këtë tipologji. Dhe aq më tepër që simbioza që ka pas Durrësi me portin është një simbiozë që ka bërë Durrësin të rëndësishëm. Apo ja. Se ndryshe do ishim qytet pa i ofenduar si qytetet e tjera të Shqipërisë pa përmendur. Dhe sinqerisht e bi plotësisht dakord. Për sa i përket asaj këtu kam mendim ndryshe se me thënë të drejtën, unë e di se fillim kur dola që kam denoncuar në fillim të gjithë kam pasur në fakt edhe nga miqtë e mi se në datën 30 tetor të 2020-s unë s'kam qenë në parlament, por kapa lajmin që u miratuan dhe u interesuan me miqtë e mi deputet dhe mora pikërisht atë ligj.
që kishim miratuar në parlamentin nga funi dhjetor si me datë 3 miratu, sa të votohet nga 2 javë mbrapa dhe e mora, dhe keni një gjë që thonte që i jepet pak gare ku ta diun, dhe dola në media direkte në fillim të janarit pa pakaluar muaj dhe denoncova pikërisht këtë. Me thënë të drejtën, në fillim edhe miqtë e mi, që duke e parë siç e shef Dudushi një gjë të bukur investim. Atëherë s'kishte dalë era 2.1 miliardë. Po e pranoj, po e pranoj unë. Jo, edhe unë nuk e pranoj, nuk ka problem. Po bëjmë. Jo, Dudushi. Edhe unë sinqerisht, në atë moment si Dudushi, thash u sa bukur. Kështu kam thënë unë, sinqerisht. Po ku hy pastaj ke numrat? Se njeriu pastaj fillon dhe merr një serio laps në dorë dhe thot prit çka unë dhe çka fitoj. Edhe kjo që tham, pastaj janë të gjitha, por nuk është se e kam pas të shtyrë. E kam pas duke u nisur. Ti e ke pas genuina, ai ka fot që do. Ata janë vetëdijshëm se ti do të bësh gjë. Ne po themi që je këtu pikërisht nga që e ke pas pa të shtyrë. E ke pas vetëdijshëm. Jo, unë vetëm kam asgjë. A kërkova ndjes. Okej. Tani me që më ngarkoi mua këtë që mua m'pëlqeu shumë kjo puna e fortit, me thënë drejtën unë jam as kundër, po gjithsesi, domethënë. Ajo çfarë dua di unë është si e ke identi? Jo, fare, asgjë s'mar për tërës. Si e ke identi që Durrësi, si thua, përfiton ekonomikisht nga turizmi? Dhe këtu tani ti e di shumë mirë që nga 2015 nuk bëjmë më fjalë vetëm për atë Durrësin e vogël që është Durrësi qytet, por kemi një shtrirje bregdetare të Durrësit që shkon nga... Kemi një Durrës tjetër kretë ndryshe nga 2015. Është komplet ndryshe nga 2015. Këtu, si pas, unë po bëjmë naivi dhe po besoj projektin e qeverisë. Dhe po them, ky Durrësakëve jep një premisë zhvillimi shumë të madhe. Ti thua jo, tani më mbush mendjen që nuk bën kjo, por ka një projekt tjetër se si zhvillohet Durrësi. Atëherë, që qytetarët e Durrësakëve të jenë të lidhur me ekonominë, me turizmin në Durrës. Së pari, siç tha dhe vetë to janë rezidenca, banimi. Po, okej, i vu vizën saj, më thua ti si lidhe Durrësakëve me ekonominë. Është pro apo është kundër dhoma biznesit? Jo, pra po them është kundër, kam biseduar dhe kryetari i dhomës tregtisë është prerë kundër publikisht. Tani ka thënë që dhe parë nuk ka pas konsulencë, nuk ka pasur fare takim as me grupet e interesit, sepse edhe këto janë detyrime ligjore dhe nuk janë bërë. Gimi që është Durrësak, po e marrim për kështu më falë gimi që për parë, po gimi, ose, po ku di unë, Hasani që është në Durrës, si është i lidhur me ekonominë atje, në qofë se nuk është kjo. Të flasim për Durrës. Po e quajmë një projekt madhor, se është një miliard e ca investim. Që dumë, tani këtë e eqim. Cili është ai projekt i yti për Durrësin? Atëherë, së pari të dua që Durrësin ta kthej në polin më të rëndësishëm të turizmit në vend. Se themi që Durrësi ka turizëm, por nuk është më e rëndësishme, apo Tirana shumë përpara Durrësit, edhe në numra dhe në pamësisë së qytetit. Po Durrësi duke pasur gjithë këtë vibër qytetare, mendoj që duhet shumë më tepër. Atëherë, vizioni si është, mbi të gjitha të jepet një format turizmi dhe çfarë duhet bëj bashkia? Minimumi duhet bëj detyrat e veta fillimisht që Durrësi të brendohet. Durrësi të jetë një qytet që të ketë logon e tij. Durrësi sot po të kërkosh nuk ka logo të tij siç kanë gjithë qytetet turistike të rajonit pas 23 vitesh. Duhet që të jetë një qytet mbi të gjitha që kushdo që vjen një turist, minimumi janë ca gjëra të thjeshta po tregojnë që ky qytet ka zhvillim. Të jetë një smart city ku do të navigosh, të kërkosh në internet dhe të gjesh se ku duhet shkosh, çfarë duhet bësh, itinerarët e gjitha. Tjetë ajo vija bregdetare e Durrësit me të gjitha, mos themi thjesht që po bëjmë një turizëm kombëtar ku thjesht duhet vim vetëm vendet fqinje, por tjetë më gjerë akoma dhe kjo bëhet duke rritur cilësinë. E tani prapë duhet të them, po si ka mundësi që kemi një qytet si Durrësi 300.000 banor ku nuk gjen dot një banjo publike në gjithë qytetin e Durrësit. Dhe kjo tregon shumë se sa ka pasur vëmendje. Të gjithë turistët ankohen për ca gjëra të vogla, po të them nuk gjen as Tiranë, kështu që mos e mërzit. Po dakord me po të Tajbanit. Nuk dua të hy për Tiranën, po flas për Durrësin, një qytet i cili në turistët ankohen që mund të shkonjat në 2-3 muaj të verës, bëjnë kërdin, një qytet i cili nuk pastrohet siç duhet, një qytet siç tha ty e prekët plazhin që bën ndërtime, në mesin e sezonit shpeshherë gjejm që bën ndërtime, një trafik tjetër nduar ku turistët nuk kanë shpeshherë as jo qarkullim, po as nuk kanë ku të parkojnë, po me gjitha trisin cilësisë, çfarë detyre ka bashkia? Pikërisht bëj këto detyrat që turistët kur të vinë të gjejnë kushte bashkohore. Këto detyra ka bashkia. Ne nuk bëjmë politikat e mëdha, po ama suportojmë pikërisht pjesën e biznesit në investime. Sepse
të gjithë ato që kanë investuar dhe me thënë të drejtën kanë qenë investime shumë mira. Dhe unë i përgëzoj të gjithë investitorët që kanë bërë hotelierie dhe kanë investuar pikërisht në fushën e turizmit të Durrës. Dhe në këtë pikë bashkia duhet pikërisht për ato taksa që ato paguajnë, duhet që patjetër edhe të suportojë. Por me të gjitha tjetë dhe transparente dhe të rrisë dhe të ardhurat. Mfal, nuk mjafton vetëm ta përfundoj dhe pastaj kam përshtypjen që do bësh direkt te pyetja. Çfarë ndodh? Do të jap vetëm një element dhe do ta mbyll. Për shembull, Durrësi bashkia siç duhet bëjë shumë detyra, por edhe duhet mbledhë të ardhurat. A e dini sa ka mbledhur bashkia Durrësit për vitin 2022 nga taksa fjetjes që është 140 lekë të reja për person? Pra taksa e qytetit që quhet kur e paguajmë ne kurdo që shkojmë jashtë. Po, e dini sa? 186 milion lekë vjetra. Gjikë Durrësi mall. 186 milion lekë vjetra. Si ju duket? Shumë pak. Ai është informal apo mendon që ka informalitet apo të shih këtë se do ja jap me tabelë se e ka marrë nga bashkia, nuk është se i kam fëmijë. Sepse është shumë e rëndë që të mendosh. Kjo tregon që duke mos i bërë detyrat, bilet që e ka më pak, që e ka 178 milion lek nga taksa fjetjes. Më kupton? 178. Pra, tregon që jo vetëm që nuk e kryet detyrat që tash, por me gjitha nuk e ke shërbyer, se me thënë të drejtën, siç duhet bësh shërbimin, duhet mbledhësh të ardhurat. Se përderisa fitojnë biznese, duhet fitojnë dhe qytetarët që s'kan biznes. Sepse në plazh ka dhe qytetar që rëndohen ke trafiku, janë më të kufizuar, sepse turizmi kuptohet që i kufizon, por edhe ato duhet përfitojnë diçka. Apo jo, dhe duhet të marrësh kaq pak, tregon që minimumi nuk e bërë detyrën siç duhet, apo jo. Zoti Sara, vetëm më lejoni një vëzhgim të vogël. Gimi që është edhe njëri i letrave në kuptimin e di sa shumë i do librat, besoj e kujton Viktor Eftimiun, i cili ka pasur një njeriu që pa vdekjen me sy, ka qenë një komedi e famshme edhe në para 90-s në Shqipëri dhe ka një shprehje të famshme aty që thotë që kur konkuron ky njeriu që pa vdekjen me sy konkuroi për kryetar bashkie, thoshte që kryetari i bashkisë duhet të jetë një fshesaxhi me cilindër në kokë, sepse ideja ishte që kryetari i bashkisë bën pastrimin në qytetit e tjerë etj. Në fakt, edhe ju me këto që thatë, më duk sikur e reduktuat shumë punën e bashkisë. Jo, nuk e thash. Unë besoj që kryetari bashkisë ka nevojë t'i hapë edhe një vizion qytetit se si zhvillohet ekonomikisht, se si jep hapësirë qytetit që të përfitojë ekonomikisht nga gjithë resurset që ka. Unë sa e thash, pra. Sa e thash? Këtë që thoni ju, unë sa e thash? Pra, jo vetëm që duhet bëj detyra këto që ka për detyrë me taksa. Folët vetëm për ato që s'ka për detyra, po, mbledhje taksa është pastrim qytetit e tjerë. Cili është vizioni juaj për zhvillimin e qytetit dhe zhvillimin e njerëzve që do përfitojnë? Po të bën leni kodë, ja thoj, po fillimisht duhet themi atë çfarë mungon. Kjo është një problem i rindërtimit, më shumë se sa. Po pa kaluar rindërtimin, rindërtimi nuk ka nuk po e lidh me turizmin. Atëherë Alban, të thash ka këto probleme dhe të thash Durrësi sot është një qytet i pabrenduar dhe brendimi është projekt, apo jo? Që të bëjmë Durrësin që të jetë një qytet i njohur turistik, është vizion, apo jo? Që të jetë Durrësi një vend që të ketë një emër të madh në rajon, që të jetë i vizitueshëm, është një projekt. Dhe kjo si arrihet, kuptohet duke e suportuar, duke bërë minimumi, thash, duke bërë edhe këto detyrat e shtëpisë janë elementare dhe pastaj për të kërkuar dhe këto gjëra të mëdha. Pra, kur kërkova që të thash që turisti kur të vinë në Durrës, pra ne ta përmenda Smart City të ketë një program. Kur të vijë dhe të kërkoj për shembull një adresë, ta di se ku është. Se kjo është ndihma që jepet, po midgjithash ofertat që mos jetë minimumi turizëm 2 mujor. Se Durrësi de facto ka një turizëm 2 mujor. Duhet të ketë një shtrirë më të gjerë dhe për këtë këtu pastaj hyn bashkia. Do të ketë programe të caktuar evente që janë dhe në muaj të tjerë të vitit, pikërisht për ta shtrirë periudhën kur bëhet turizëm në Durrës. Megjithatë duhet të ketë një si thua një shtrirë ose investime në ato zona që jo vetëm investon privati. Se me thënë të drejtë unë e shpesh që duhet i falenderojmë investitorët, por ama dhe bashkia nuk mund të thotë që çdo gjë është në dorë privatit. Minimumi të paktën kemi një turizëm i cili ofron dhe këto që ju that, një vend ku të kemi dhe për jatet, apo jo se Durrësi nuk e ka, duhet të ketë një vend kur turistët të vinë për kulinarinë, për agroturizmin, të jetë një vend që i bëhet reklam. Dhe bashkia duhet të ketë rolin kryesor në reklamën që i bëhet qytetit të Durrësit. Kur të kthehemi kemi turizëm, kemi arkeologjik, po kemi edhe historik. Sot në Durrës nuk mund të themi që kemi vetëm dy vende ku vizitohet për historinë, amfiteatrin dhe torrën, po kemi edhe vende të tjera. Kemi në Ishëm, apo jo?
Kalaja Skënderbeut. Është Kalaja Skënderbeut. Kemi vende pa punë. E cila është e vërtet po thua për Kalan në lart të Keptrodonit, në Keptrodonit. Në Keptrodonit. Është e vërtet që është rrethuar ajo dhe nuk lejohet më hyrje aty se kanë. Po, hyet, më kanë thënë që hyet me pagesë, po. Me pagesë hyet aty. Po. Është po jo nga privati, është rrethuar nga shteti, se më treguan një histori që është rrethuar nga privati. Është rrethuar nga privati. Po. Dhe po bëhet me pagesë nga privati. Dhe gjitha këto bashkia pikërisht këtë suporton. Reklamën që ndihmon biznesin duke reklamuar territorin e saj, kuptohet që ndihmon dhe biznesin. Këtë ka për detyrë bashkia kryesore. Pra, vizioni im është çfarë është? Ti vin në ndihmë biznesit me të gjitha mundësitë, pse jo? Se tani kemi edhe një gjë, se nuk ka gjë të keqe themi, ore, po të paktën të bëjmë ato modele që i kemi të vendeve fqinje, se si e kanë brenduar. Për shembull, kur themi kemi vende qoftë në Greqi, në Kroaci, në Itali, por nuk ka asgjë të keqe të paktën të bëjmë pikërisht ato modele. Dhe prandaj edhe parta të bëjmë një e kemi unik Durrësin, bëjmë një brendim dhe themi kemi turizëm në Durrës të këtij tipi, okay. Për të përfshirë të gjitha. Do të kërkoj ndjes edhe kolegëve të mi. Kalojmë publicitet, kemi bërë 60 minuta bisedë në pjesën e parë. Dhe kemi folur vetëm për Durrësin dhe për vizionin tënd për qytetin. Duhet flasim dhe politikisht se këto zgjedhje janë politike. Do flasim dhe çikse folën për ca çështje tjera. Jo, jo, patjetër do flasim prapë. Folën për ndërtimin. Do na lejosh të flasim edhe për politikën se është pjesë e padiskutueshme e këtyre zgjedhjeve. Publicitet, rikthehemi për pak. Ndryshimi vjen sepse është vota e cila përcakton se kë marim në pun për interesat e përbashkët. Dhe nuk besoj se është e njëta gjë se merë në pun për interesat e Durrësit anin, apo merë në pun atë tjetrin. I cili mund tjetë djali mirë, unë s'kam asnjë problem me këtë, po unë e pare njerë jam i martuar. E dyta, nuk kam motër për të martuar. E treta, nuk jam këtu për të bërë krushi me djalin e mirë, se djali mirë për vetë në vetë. Këtu çështja s'është e sa djali mirë je, apo sa djali keq je. Pare. Këtu çështja është, a ma bëm punën, a s'ma bëm punën. Ti smerë për të pastru një të djathë, që i ka duar të thara dhe që nuk i bën përshtypje fare epistop, por merë një të majtë që ka të regu që ditë pastroj gjithmonë. Dhe në fund fare të ditës për kryetare në bashkisë Durrësit, ti smeri burë, meri gru. Kur ke një zgjedhje midis një gruaje dhe një burri, si mund të shkosh ke burri, unë se kuptoj dot. Dhe tani ta marrësh në konsiderat se mund votosh për dikë, që sa do të quni mirë tjetë. Minimumi ka i problem. Minimumi ka i problem. Nuk është mirë që i vën dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. Jemi kthyer në pjesën e dytë, e thashim në fillim që Durrësi mbetet një fushë betejë interesante politike në këto zgjedhje vendore dhe natyrisht nuk mund mos e kishim sonte edhe kandidatin për kryetar bashkisë të Durrësit, zotin Igli Cara. Në fakt, duket se konsensusi juaj për atë që jeni i pranueshëm shkon përtej pjesës opozitare, edhe vetë zoti Rama e pranoi që ju jeni një djalë i mirë, vetëm që ai s'ka motër t'ju e japi për grua. Kështu tha. Pa, është gati t'ju ofroj shumë shërbime tjera, po jo bashkinë. Në fakt, zoti Rama ka kohë që bën këtë... Përveç faktit që ju jeni martuar, dhe si të shtuhet me si është ajo shpreha që e thonë, me gocën që keni njohur që në gjimnaz. Po, exakt. Kjo është e vërtet. Kjo është në sweetheart, e thonë amerikanët. Dhe besoj kam qenë e fat në këtë pjesë, kam që 18 vjetë që një efemerizin, që jemi lidhur bashkë. Që që, po, gjithsesi, domethënë Rama prap nuk ju shikon për dhëndër qytetit. Po, në fakt Rama gjatë gjithë kësaj kohe, në fakt u bë kohë që Rama sa herë që vjen fushata për t'ju shmangur pikërisht debatit ose për dhënë llogari përpara qytetarëve, gjithmonë fillon me batuta, një herë me dajre, pastaj me kërcim, pastaj fillon
bënde batuta, unë nuk duhet të ndjek fare, në fakt, se shumë gjera më vindër mend të them, por në këtë pik nuk duhet të ndjek, se pari, sepse jam këtu pikërisht për të zgjidhur problemet, paktën për të ofruar një zgjidhje të problemeve të qytetit Durrësit, dhe nuk jam këtu për të bërë debat me anëdota. Jo, patjetër. Njëherë do të kisha dëshirë të isha përballë me Ramën. Okay, për te, Ramën, Ramën e ftoi që të vinë në Durrës dhe vonë vi gjithmonë i shoqëruar me bodyguard dhe mos pranoi as ti thot dikush në një fjalë nga larg, po të vi dhe tulet, pse jo me qytetarët dhe të pranoi edhe debatin. Pranoi edhe deputetin e qytetit. Ëh? Është deputeti i qytetit. Është deputeti i qytetit Durrësit. Sepse ti je deputeti i qytetit Durrësit dhe të vish i shoqëruar me 15 makina me bodyguard se ke frikë, ëh? Të përballesh me to, pikërisht kjo tregon që ato nuk kanë. Kam dy pyetje për ty. Po. Atje. Spari, kjo betejë, kjo dikotomi Berisha Rama dhe etiketimi non grata dhe thotë që ju jeni kandidat non gratës. Do të ndikojë tek ju fushat në Durrës e para dhe e dyta. Duke qenë se ju keni qenë ndoshta emri më konsensual për të rënë dakord që palët të bien dakord që të kenë vetëm një kandidat dhe jo dy. Ju do t'ja ktheni këtë Partisë Demokratike që të votojnë kandidatë saj për Këshillin Bashkiak apo do i merrni dhe ato për bashkë fitojmë? Atë të përgjigjem për të parën? Edhe për dytën. Okej. Okay. E para ishte apo jo që do ndikoj apo jo? Sepse non grata, domethënë ai thotë që kandidatët e bashkë fitojmë janë kandidatët non gratës. S'ka rëndësi janë burrat mirë apo burrat qinj, por kanë, dhe kjo është ajo që thotë ai, janë një mask e zorrës qore. Për ta thënë, se do të vazhdoj direkt me edhe përgjigjen. Ju ju përshëndes shumë që nuk ju përgjigjet sepse qëllimi i zotit Rama është të përgjigjeni me këtë lloj gjuhë. Ta ndjek kos... loja ti, unë nuk dua ta ndjek. Unë jam për Durrësin këtu, nuk më intereson çfarë thotë. Atëherë përgjigja për sa i përket pyetjes. Realisht un kam në Partinë Demokratike që në themelim të saj. Me thënë të drejtën, biles pse jo, që në lvizjet të dhjetorit, edhe pa ardhur zoti Berisha në sa filluam që ditën shtunë. Që ka qenë më mend si tani. Ka dhjetor distunë pra, kam rrugtimin tim në politik. Kam pas një fillim rrugtim normal, pastaj pata ngritje, siç pata edhe disa vite pushim pas vitit 2017. Ky është rrugtimi im politik gjithmonë në Durrës. Dhe unë besoj fort që pavarësisht se i përkas Partisë Demokratike kam dalë nga primaret, po e kam deklaruar gjithmonë në këtë gar, pavarësisht se kam dalë nga primaret. Igli Cara është përfaqësues i të tërë spektrit opozitar, politik, po dhe jo politik, që është kundër kësaj qeverisë të Durrësit. Më këtë, dua të vazhdoj përsëri përgjigjen e pyetjes dytë, që do të thotë, kam bërë thirrje çdo qytetari që të votojë partitë opozitare të Durrësit. Pra nuk e ke ndarë? Jo, kur? Kur? PD-ja ju mbështet juve, po ju do mbështesni PD-n për këtë. Ka më qartë sa po e them? Ka thënë që edhe nuk jam, nuk kam thënë kurrë që jam këtu thjesht dhe të them votoni vetëm koalicionin. Jam votoni çdo forcë opozitare në qytetin e Durrësit. Këtë... Dikush më tha që mund të ketë kosto. Unë kshu e ndjej dhe kshu e them. Jam aty për të përfaqësuar të gjithë opozitën. Vetëm të falenderoj shumë, je i vetmi kandidat që kam deklaruar këtë që fillim. Unë dua të bëj një pyetje në invers tani në lidhje me këtë. Po kuptohet që unë kam dalë ke primaret, jam përfaqësues si bashkë fitojmë, por thirrja ime është votoni të tërë spektrin tani, opozitar. Ta presupozojmë për një moment se ju jeni një njëjti individ që keni qenë, nuk keni ndryshuar, pavarësisht se si po shkojnë rrjedhet politike në këtë vend edhe kush është një nga qenë më i votuari nga të djathët në listën e. Pra, në këtë lloj kuptimi ju sikur të ishit edhe në siglën e Partisë Demokratike Zyrtare, do ishit besoj po ky njeri i respektuar që jeni sot në Durrës. Besoj, apo jo? Kështu besoj. Nuk është rasti që e rriti kompromisin. Por nga ana tjetër do kishit një njeri përballë. Sali Berisha, i cili do vinte dhe do thoshte në Durrës, Igli Cara, ky vegël e Edi Ramës, i cili po konkuron në këtë qytet e tjerë. Tash mos bëjmë me if. Jo, po kjo është e sigurt. Domethënë, nuk ka njerëj që të mbylli sytë dhe të mos ta imagjinoj këtë skenar dhe mos ndodhi kështu. Unë nuk besoj këtë, atëherë të gjithë jeni dëshmitar që unë Partinë Demokratike të paktën kam pasur gjithmonë një qëndrim timin, saqë dikush më tha ti gjithmonë ke pasur qëndrim shpesh kritik edhe me doktor Berishën për mendime brenda partisë, se kur kam një mendim ndryshe edhe me zotin Basha dhe me KD. Siç thon në një familje politike, normal. Po, dhe nuk kam ndier kur keq se kam pasur një mendim ndryshe.
Ky jam unë, ndofta mund të ketë kosto për këtë. Ju jeni pozicionin tuaj, do ndryshon dhe Berisha në gjuhën e vetë, them unë. Ju e mendoni subjekt, një subjekt politik, në këtë rast Partinë Demokratike, e mendoni partit të individit apo partit të ideve? Pra, çfar të bën ty ti jesh demokrat? Të bën emri Sali Berisha apo vokacioni që ka djathë? Jo, vetëm konotacioni me të djathën, absolutisht. Pra, qenën time në Partinë Demokratike nuk e kam lidhur kur me emrin. Ju pikërisht. Tani të gjithë e dinë sepse historia ime nuk duhet i kthehem mbrapsh, ka treguar që unë gjithmonë kam shprehur një mendim timin, kur nuk kam ofenduar njëri se e kam parë apo si kundërshtar për të shkuar në debate të ashpra. Jam treguar i kujdesshëm dhe në debatet që jam bërë brenda partisë, kam folur gjithmonë për parime, nuk kam folur për emra. Ju jeni themelues i Partisë Demokratike, si deputet i Partisë Demokratike dhe si një personalitet i Partisë Demokratike dhe si një qytetar i qytetit Durrësit për Non Gradën? Të lutem, se nuk kapa fillimin e pyetjes. Po, ju keni ndonjë qëndrim për Non Gradën si themelues i Partisë Demokratike, si ish deputet i Partisë Demokratike, si një personalitet i Partisë Demokratike dhe si një qytetar i qytetit të Durrësit? Sepse unë, këta e tha me sinceritetin më të madh, në qëse dhe isha qytetar i Durrësit, unë nuk do t'a kisha shumë vështirë të votoj, pavarësisht se për qytetin votohet për kandidatin, do t'a kisha shumë vështirë të jepja votën një kandidati që është në logon e një nëngrade. Sepse është tradhtim me parimet e mia dhe midale. Jo, nuk është, unë nuk shoh kërkun te tradhtin që është. Ju keni një qendrim konkret? Sepse dëgjoj, nuk e shoh kërkun. Sepse nëse do të ecim me këtë teori, bie atëherë që nëse brenda unë nuk e shoh fare erë këtë problemin tim në qytet, se parë kam hyrë për zgjedhjet administrative. Nëse do të dhe kjo është asgjë. Po jeni themelues, ju nuk mund ta ju nuk mund ta shihni këtë gjë. Sepse partitë mëdha janë bër, partitë mëdha, për shembull, ke rastin e CDU-s në Gjermani dhe janë ato parti pikërisht që janë drejtuar nga njerëz të mëdhej, por edhe nga njerëz që në kohë caktuar kanë mbajtur qendrim. Tani unë nuk mund të kuptoj dot që kryetari i bashkisë së Durrësit, një nga dy qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë, të mos mbajë qendrim për Non Gradë. Jo, nuk kam se të mbaj. Së pari, zoti Berisha, se të thuash, ka bërë procesin e ti, ka kundërshtuar, është në gjykatë ku ta diun, dhe e ka përjashtuar elementin politik të partisë me këtë ngjarje. Pra, është e ti. Në qoftë se mendoni që ka të bëjë edhe me Durrësin, unë besoj që nuk ka lidhje fare, sepse po flasim për zgjedhje lokale. Pra, unë e kuptoj që shpesh diskutimet politike, sidomos në Tiranë, pa ju ashtu, është e ngarkuar, por në Durrës, kjo nuk ndikon. Këtë radhë po bëhet fjalë për të bërë një ndryshim në Bashkinë e Durrësit. Dhe nuk e kuptoj kundër hyn, këtu pyetja është se jo bëra që në fillim, kundër hyn Rama dhe Berisha në procesin pas datës 15 në 4 vitet e administrimit lokal që të Durrësit. Ta themun kundër hyn Rama. Rama ka premtuar, që nuk do bashkunoj me përfaqësuesit e Non Gradës në qytetet që ata fitojnë. Dhe përsëri nuk do të ndodhi. Sepse ka thjesht presion, sepse duke parë që pra, është thjesht një retorikë elektorale. Po, pa diskutim. Është një bluf elektoral për të trembur dhe për të intimiduar qytetarët. Pra, ifësh dhe kjo. Jo, si që i tha zotës, mos ifësh dhe kjo. Sepse nuk mund të ta bëjë. Se pare nuk e lejon. Sepse po flasim për një shtetë. Po, nuk është nuk ka pas problem të që kushtetutën se përfilë. A i tha, unë shkojnë për fëndë kërë duha, unë shkojnë për fëndë kërë duha. Po, kjo, edhe duke i hecur kësaj që jo thatë. A i mund të këtë shkelu, por gjithësësi kjo kur nuk do të më tërheqi mbrapsht duke u tremë në një vëzhdim për para. Jo, gjimi, kush përlimi? A do të penalizoj mos lidhja jote me të fortët e Durrësit? Është pyetje pragmatiste. Ma kam bërë shpesh të pyetje gjimi dhe... Jo, sa përqesh... Ikëm nga një fort i politikës, si që zotë i Berisha, a do të fitoj e vetëm në lasë. Janë dytë fort të ndryshme. Janë dytë fort të ndryshme. Janë dytë fort të ndryshme, pa tjetër. Pyetja më etike do ishte, a do arrish të fitosh vetëm në lasë për qytetarët? Jo, mrejë. Para mendohen të tjerët. Jo, ma kam bërë dhe diku tjetër, këtë pyetje. Dhe më pyetje, shpesh e më pyetjesin, duhet bërë si gjushi që të lidhësh me bandat që të fitosh. Paka shumë për një të gjë. Po pra, po të penalizohet, po jo, me deduksion delë që duhet lidhësh me bandat që të fitosh. Apo ja, paka shumë për një të gjë është, pa e bërë ndryshë. Unë nuk besoj. Së pari, e para punës, edhe si kur të më thojnë sot, urnot qelësat e bashkisë, po bëj këtë që ka bërë gjushi, unë nuk do të pranoj e kur. Kur.
Dhe këtë e theme bindet plot. Qo se do më thot dikush që bëj këtë veprim dhe do t'jesh kryetar bashkije, unë do të thoja jo. Po Gjushi pse bëri, se ishte djali keq? Duhet pyesni Gjushin, por unë po them çfarë bëj vetë. Po ti do bashkunoje me Ramën, po fitoje bashkinë, sa jo me ty, po ti me Ramën. Atëherë do të bashkunoja me kryeministrin e vendit për të mirën e Durrësit, pa diskutim për atë çfarë më takon me ligj. Pra, çfarë takon me ligj qyteti Durrësit? Durrësi kontribon në GDP-n dhe të ardhurat që merr qeveria në gjithë vitin, apo jo, sidomos në periudhën e verës. Ky është fakt. Atëherë është po ashtu e ligjshme, por dhe moralshme, që po megjithatë e ligjshme, që Durrësit pra ai sa kontribon ti kthehen parat në Durrës. Apo duke qyket në Durrës, çike rrugët që përdoren në Durrës për të shkuar në jug për të gjithë apo. Kët pa diskutim, sepse ai pozicion, ajo karrike nuk është e Ramës. Ai quhet karrike e kryeministit të Çiprisë. E duam Ramën, absolutisht jo. Nuk do doja kurrë që të ishte Rama kryeministër, do të luftoj dje ditën e fundit. Por ama, kur un nuk do të bëja një veprim të tillë që nuk bashkëpunoj me qeverinë pse është kundërshtari im politik. Në asnjë rast, qyteti nuk mund të penalizohet nga një mendje. Por prandaj janë dhe ligjet, prandaj bëhet dhe kushtetuta, sepse ka një bashkëpunim me ligje. Nëse ne do të ishim në një vend i cili nuk kishim të shkruar asgjë, por do të kishim shpatën dhe do të përdornim forcën, është edhe kjo. Po mendoj që imagjinata në Durrës, vetëm se nuk ka vetëm një pyetje. Ne edhe një pyetje tjetër që është prapë me IF. Ju jeni, domethënë, në propozimin tuaj jeni në fund fare, jeni firmosur nga Partia e Lirisë. Nëse Partia e Lirisë, zotit Mehmet, mund të shkojë prapë te PS-ja. Ju ku do jeni? Unë jam qytetar të Durrësit gjithmonë. E di pse jam qytetar të Durrësit, sepse e kam thënë dhe siç dhe ju thatë je i vetmi, e kam thënë që në fillim, që kur kam hyrë, kuptohet që duhet një trampolin që t'jesh kandidat, apo jo, mund të ishte dhe një mënyrë tjetër, por unë preferova të zgjedh pikërisht me primaret, pra që pse jo, ta meritoj të jem kandidat, sepse de facto primaret ishte një proces shumë i mirë, ndofta nuk ishte perfekt, po ishte një proces i mirë për të dalë kandidat, dhe unë kam qenë aty gjithë jetën në atë parti, ndola kandidat, por që në atë moment nuk i përkas më vetëm një force politike, sepse se pare nuk e ndjeje të tillë, sepse ndjeje që unë jam për gjithë Durrësit, po me gjitha do ishte dhe pamoralshme. Pra ndaj dhe kjo që unë ofroj është një model ndryshe. Unë nuk i përkas vetëm një grupi që më qonë në kryet të detyres, si që ka ndodhur dhe tani, sepse gjithë tani e dim pamërësi se dikush e thot me zë dhe dikush e thot nën zë. Gjushi dhe grupi i ti është një grupi cili ka kaq vite që e ka mbërtyer Durrësin dhe bën çfarë të dojë. Dhe ka pasur pushtet absolut dhe Rama është munduar ta shfrytëzojë pushtetin absolut Gjushit dhe për zgjedhjet e përgjithshme dhe është fakt. Ha? Unë kam zgjedhur një model tjetër. Mos jem peng i kërkujt. Ndaj dhe të pyta që në herë të parë, kur një Durrës që është dhënuar në 23 vjet nga ky lloj modeli, ku e bazon ti besimin tënd që qytetarët do reagojnë në Durrës? Kjo më shqetëson mua. Mësoj tek ajo, do doja shumë tek ajo që ndjej, me ç'po kuptojun Cara po propozohet më shumë se sa kandidati i bashkimit i bashkëfitojmë, propozohet kandidati i Aleancës Qytetare të Durrësit ta quajmë kështu. Dhe në këtë lloj kuptimi ti edhe me Sali Berishën nuk ke më punë për sa i përket kryetarit të bashkisë Durrësit. Jo, një sekond. Thash jam një garë për të fituar bashkinë e Durrësit dhe me të gjithë spektrin politik pa diskutim kemi gjetur. Do ta shikosh ngushësisht vetëm me Durrësin pa e përzier me. Por nuk dua ta, sepse me thënë të drejtën un jam për atë që quhet shtëpia jonë e Durrësakëve për bashkinë. Tani nëse do bëhesh ja gabimin do dilë jashtë mureve të Durrësit, pastaj bie që s'jam kandidat i Durrësit. Cara, po jam kandidat për në 3 minuta të lutem se koha është e kronometruar për shkak të programacionit ton, jo për ndonjë arsye tjetër. Por në 3 minuta, me qënë se në insertin yrës, ne futëm një moment sinkroni të ndin ku flisje për rindërtimin e Durrësit. Qa ke parasysh për të? Atëherë, rindërtimi është një plagë që po vazhdojnë akoma. Ishe premtuar nga Zoti Rama që në mars të 2022 do t'ishte një proces i mbyllur. Nuk është mbyllur, sot jemi në 2023 dhe akoma jemi 50% Manesa nuk janë përfunduar, dhe unë kam premtuar që në fund të 2024-s procesi i ndërtimit do të jetë i mbyllur. Do të shohim patjetër kolaudimin e të gjithë ndërtimeve që janë bërë, do të shohim procesin si ka ndodhur, do të kemi ndërtim në të njëjtin vend, sepse tani po bëhet dhe një lëvizje në fakt që
nuk është normale që disa zona ku ka pasur pallate të ndërtuara nuk duat të ndërtojnë më në të njëjtin vend, por kërkojnë të zhvendosin. Do të insistoj fort që të ndërtohet pikërisht në ato zona ku kanë pasur dhe mbi të gjitha në shpejtësi dhe në cilësi të ndërtimit, shpesh më ankohen qytetarët që cilësia e ndërtimit lë për të dëshiruar. Të gjitha këto janë punë që i bën bashkia. E pra, prioritet do të jetë ndërtimi, sidomos edhe për shkollat, qertet dhe kopshet, që akoma sot kemi 5000 nxënës afërsisht që janë me dy turne. Pra, në 4 vite janë 4 breza që në mësimarrje cilësia ka rënë, sepse të bësh mësime me dy turne, sidomos mbas ditëve kuptohet, dhe kjo është diçka që do të mbyllet shumë shpejt. Kuptohet që rrezikojmë dhe vitin e 5 sepse jemi akoma mbrapa. Jemi akoma mbrapa. Por qyteti Durrësit mbi të gjitha në atë prioritet çfarë un kam, është mirëqenia e qytetarit, pikërisht ato çfarë i takojmë bashkisë që të ndjehen mirë. Do të kemi një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, turizmin e përmenda, do të kemi një zhvillim të integruar urban, se pavarësisht se bashkia justifikohet që ka dhënë me partneritet publik-privat, po është përgjegjësi 100% e bashkisë, cilësia dhe e kësaj, dhe proaktivitet, pse thash që të njihet në rajon. Kuptohet që qyteti vuan shumë gjëra, po kam premtuar nuk do të jetë më problem ujë pishëm, sepse në shumë zona nuk ka ujë fare, në disa të tjera ka mangësi në disa ditë, siç ka dhe vende që kanë 24 orë, për i vërtetës, për i kohësh, por një pjesë e madhe nuk ka fare. Kemi përmbytjet që e preku pa kolegu, me të drejtë Durrësi me një orë shi përmbytet, dhe kjo besoj që nuk është thjeshtësi, po mbi të gjitha, nëse do të punojmë fort, do ta kemi vëmendje, do të punojmë në verë për të përgjigjur vjeshtës dhe jo të kujtohem në vjesht, për të, do të kemi një situatë komplet ndryshe, do të kemi një zonë të gjelbruar të Durrësit, se tani më Durrësi nuk ka më parqe, as për fëmijë, as për moshën e tretë, pra do të jetë prioritet, do të kemi menaxhim dhe transparencë bashkisë. Që do të thotë, çdo qytetar i Durrësit do të ketë drejt me anë të njësofti programi, por e duke pyetur të marri të ketë akses për të kuptuar se ku shkojnë parat e tyre dhe sidomos transparencë në vendimarrje të rëndësishme. Se Alban, nuk është e pamundur që për vendimarrje ka të rëndësishme. Siç është edhe porti apo veliera apo mos pyetin qytetarët e Durrësit. Mos pyetin qytetarët e Durrësit. Është gjë nuk do ndodhë biznes për projekte të rëndësishme. Kam deklaruar që do shkojmë deri në referendum lokal. Referendum lokal. Dhe të tjera, mbi të gjitha, do tjetë një bashki me derë të hapur, sepse nuk mundet dot që bashkia tjetë të funksionoj vetëm për një grush njerëzit. Dhe reforma 2015, tani më është fakt që nuk i ka shërbyer periferisë, sepse dërgimi i gjithë kompetencave në qendër ka bërë që... Besoj se shumë pak krye bashkia kanë kuptuar jetën jashtë qytetit, sepse nuk janë përgatitur për bujqësinë. Dhe exact. Nuk bëm përjashtim as Durrësi, dhe është për mua ndoshta Albani mund ta trajtojë në një emision jo, tjetër sepse nuk e kuptojnë fare jetën jashtë qytetit. Ke shumë të drejtë. Çka ka ndodhur edhe këtë nuk po e them për politik, por është fakt, mund shkoni ta vërtetoni vet. Pas reformës 2015-s, të gjitha mankon nuk marrin më shërbime siç kanë pas marrë dikur në komunë. Dhe të marrësh një shërbim dhe të vish deri në Durrës për një pikë si ish Mimanza, i bie që do të harxhosh apo jo, gjimo një kohë, po do të harxhosh dhe para. Jo ti të gjithë ditë apo i certifikat. Pika, dhe, ka raste që do të shkosh dhe 3 herë se nuk të presin. Ka probleme me kanalizimet, kulluse, kanë edhe këto për ujitje, bujësia është lënë komplet. Mbasdore rrugët nuk bëhet fjalë se ne kemi rrugët në Durrës pashtruar, imagjino në rrugët në Sukt për shembull, ka pasur dy incidente fatkeqësisht edhe me vdekje të fëmijëve, sepse nuk ka një trotuar në rrugën kryesore të Suktit. Njerëzit ecin në rrugë dhe kjo është e papranueshme. Këto gjëra bën bashkia. Dhe ku thash pak se mund të kemi projekte shumë të mëdha. Ora po të bëjmë ato gjërat e vogla. Përmirësojmë jetën e qytetit. Po të përmirësojmë jetën e qytetit. Qëndrojmë këtu, do kthehemi pas pak. 5 minutat e fundit me Iglicarën këtu në Spotlight. Ok, jemi në 5 minutat e fundit me Iglicarën, kandidat për kryetar bashkie i koalicionit Bashk Fitojmë për qytetin e Durrësit. Për bashkin e Durrësit, duhet themi, se në fakt nuk është vetëm qyteti që do të votoj për Iglicarën, ose jo.
në fund fare, meqense e prekëm pak natyrisht vizioni për qytetin, do kesh mundësi ta zhvillosh më tej edhe në dalje të tjera publike, por gjithashtu edhe me qytetarët në terren. Por një nga pyetjet dhe nuk mund t'i shmangemi dhe kjo është pyetja e fundit që unë doja të bëja, është që duke qenë një le të themi një njeri i cili i e bashkuar ose më saktë një nga themeluesit e Partisë Demokratike, i e me lëvizjen e 10-orit që në vitin 1990 dhe natyrisht gjatë gjithë kësaj periudhe ke qenë brenda Partisë Demokratike. Në këtë situatë që është Partia Demokratike dhe në të gjitha bastet që vijnë për datën 15 maj, një ditë pas zgjedhjeve. Si e shikon çfarë do të ndodhi me Partinë Demokratike? Me Partinë Demokratike zyrtare, por natyrisht edhe me grupin e ri themelimit që tashmë është brenda Bashkëfitojmë. Tani po më pyet për diçka në fakt që nuk ka lidhje fare me Bashkinë e Durrësit. Jo, po ka lidhje me ju si politikan dhe me një kontributor të rëndësishëm me Partinë Demokratike. Partia Demokratike ka rrugtimin e saj dhe do të ketë procese të vazhdueshme. Unë do të flas. Po të fitoj Bashkinë e Durrësit do ndryshoj komplet qasja e tij për politike, pastaj. Do jetë faktor kret tjetër. Do jetë igli faktor tjetër. Diskutim? Do diskutim. Më i rëndësishëm. Kështu që tani e ke futë një fushë e minuar, them. Po tamam fushë e minuar dhe me thënë të drejtën nuk është po shumë interesante. Po ju pse mu bëhet këshilltar iglit pa fituar pa kujtuar? Po shumë interesante. Po prisja, po jo jemi kundërshtar igli për këtë. Jo, ta them përgjigjen siç e kishe menduar. Ma thuaj. Nuk e mendoj fare datën 15 në kontekstin që ju that politikisht. Janë këtu për Durrësin. Dhe mendoj vetëm për Durrësin deri në datën 15 që të bëjmë ndryshimin e madh. Pra, pambarësisht ndërhyrjes së kolegëve, ti je i sigurt Alban që këtë përgjigje do të jepja. Ti intereson PD-ja, ti intereson Bashkinë e Durrësit. Jo, unë jam të garë për Bashkinë e Durrësit. Nuk thashë pse keni qejf që të shtoni një fjali që unë nuk e thash. Në me thonë drejtë nuk e mendova, por është diçka që nuk i takon sidomos të dy javshit. Ja, i takon që të shkemi të. Jo, këto dy javë, i takon se të drejtën jam i përqen. Ja, po ju a them unë. I takon se që të shkemi të për një arsye të vetme dhe ju nuk mund, natyrisht ju jeni përfshirë në fushatën tuaj, po ju jam i sigurt që ju keni informacione dhe të ç'ndodh për rreth. Sali Berisha po bredh zon më zon, Ilir Meta po bredh zon më zon. Partia Demokratike Zyrtare me aq takat sa ka, po bredh aty ku mund të bredhi. Po kjo është normale. Dhe këtu janë të gjithë në një luftë e cila perceptohet kryesisht si një luftë brenda llojit, kush do e fitojë këtë betejë brenda tyre. Kush brenda llojit? Ta them pa pyetiklin fare, një pjesë mirë që i njoh nga kandidatët e dalin nga primaret, nuk e kanë trishtim që nuk e kanë logon e PD-s. Logo ka forcë, logo ka fuqi, logo ka histori. Për logon, ai ka zbrit bashkë me mua me 8 ditor të 90-s ditë shtunë një ftohtë i madh që të pieshin këmbët ose ndoshta nga që hanin shumë keq në atë kohë ndjenin ftohtë më shumë. Me kishin fusin dhe kputucët uja. Kishin me kputucë mirë. Gjithë kputucët fusin në ujë. Ujë shiun më të vogël. Po. Por besoj që sa çado që thot Cara, domethënë nuk do ta besoja që dihet i lumtur që s'ka logën e PD-s mbrapa. Më mirë të foto Ta lëm me fjalën e fundit Baçit apo ke diçka për të? Jo, çdo njeri ka komentin e tij, mos ka pse. Jo, pyetja është, a do e thoni ju fjalën e fundit apo jo? Ore, dëgjoj. Para se ta mbyllim. Që kuptohet që thash në Durrës ka një, do të thoya, një konsensus total. Do të ishte ajo që thot Baçi, unë se kam menduar, por rëndësishme është që në Durrës është i bashkuar, unë këtë mund të them tani, të hynë një diskutim, se si duhet të ishte më mirë pasaj është diskutim që nuk i blenë as debatit, pa as garës time në Durrës. Okej, okay. Falenderoj Glicarën që i kisha me mua sonde, natyrisht në tilla raste, në fushat elektorale, ne themi, fitoft më i mirë. Faleminderit Igli, faleminderit Baçi që ishe me mua, faleminderit Eldar që ishe me mua, juve që na ndoqët, do të rishihemi të mërkurën me një tjetër bisedë për Tiranën. Do të kemi kryetarin e bashkisë aktual dhe njëkohësisht kandidat Erjon Velia. Pas të mërkurën do të shihemi prapë. Miru pafshim.